Përshëndetje miqtë, dashurim të takuar sërish me njëri tjetrin ashtu siç bëjmë gjithnjë në rrëfimin tonë të fundjavës, për të folur këtë herë jo për një personazh. Kemi disa personazhe. Ne kemi kohë në fakt që flasim për njerëz të cilët I kanë dhënë shumë kontribute e këtij vendi në fusha të ndryshme, por sot do të flasim vërtet për legjenda. Për legjenda të cilat ndoshta pa shumë zhurm dhe buj, kanë dhënë kontributet e tyre, kanë dhënë nga vetja e tyre më të mirën. Dhe sot do të flasim, unë kam kënaqësinë faktike në studio, kam disa personazhe, siç e thash edhe në fillim, do të flasim pikërisht për profesor Ndue Tarazhin, është kënaqësi që ju kam këtu, për profesor Petrit Bardhin, nuk po ju prezantoj në fillim se çfarë do të flasim më pas, kam gjithashtu zotin Agim Shtylla, gjithashtu zoti Arben Feshti, kënaqësi që jeni këtu. Nuk ju prezantova në fillim se çfarë keni bërë dhe vazhdoni të bëni në jetën tuaj, por një nga legjendat, Profesor Tarazhi, ndodhe sot me ne, ka vite që nuk I ndahet fushës. E ka filluar që në rinin e ti të hershme dhe vazhdon të kontriboj, të jap kontributin e ti, në mosh, jeni ende shumë I rinë fakt, dhe keni ende për dhënë shumë vite, me ekipin e Kurbinit, me ekipin e Laçit, ati e keni filluar zëna fillon, tuaj. Po. Unë do doja t'ju nga smoja pak kujtime tuaja, sepse ju nuk I latë kurat fushë, ju vazhduat, gjatë gjithë jetës suaj dhe jeni, sërish të edukoni brezat e rinjë, të mereni me ta, sepse dashuria për sportin me sa duket ju ka shtyrë që ju t'jefni më të mirën nga vetja juaj. Do t'ju ngasmoj pak kujtimet, do t'ju qoj vite pas. Kur ju ishit edhe një djalë I ri dhe kishit shumë dëshira, ndoshta për të bërë një sportist. Ishte viti, kur e keni filluar sportin? Unë sportin e kam filluar që në Shkodër, në gjimnazë. Keni qenë gjimnazist, pra? Kam qenë gjimnazist, konvitin sa vetë s'pa hiu, në gjimnazën 29 anori. Që atje, kam rrit volejbol me të rritë e Shkodrës. Ju pëlqen të volejboli? Po. Kam qenë amator, kështu, nuk kam qenë kushe. Po, mi disa të në dhjeme të Shkodran, aty në konvit, isha unë maj mire, dhe atë më morë në atje. Nuk kam qenë I lojtar, kushe, disa shfarë, por, si dhe qoftë, mund t'jepësha kontributin tim të ekipi Vllaznisë. Ma ne marove gjimnasin, kam shku në Kruj, jam me mru. Ju caktuan në rreth në Krujës, pra? Po, marove Institutin e Lartë Kulturës Fizike, ishte viti parë që ishte treviqarë, edhe... Ju mbaruat universitetin që quajnë atë kod kulturës fizike për qëfari? Morët një drejtim apo ishte I përgjithshëm? Mësus të edukimit fizik. Okej. Kështu e kemi titullin atje dhe zanë. Edhe u caktova mësus në Kruj. Kishe një regullë atje, bëshe kërkesa ku të shkoshe. Edhe unë bëna atje ku u rrita në Shkodër, e kisha qef Shkodër, edhe në Lesh, natyrisht edhe në venin tim ku isha në Kruj. Edhe u emrova në Kruj. Kam qenë bashkë me shokën e klasës, Ilija Gajën. Do t'i themi ndjeri. Që nuk jeton ma. Unë e kam pas, nuk jeton ma. Unë e kam pas shok laset, shok punet, edhe shok jetet. Ndjej që nuk ndjej një mirë kur flisni për shokën të uaj. Êshtë larguar. E kam pas pik të dobet një jetën time. Me gjitha të jetë akështu është. Edhe... Atje, ne lushim volejbol. Edhe I lërën të kishe lujt me tritë e Tiranës. Edhe aje u caktu inspektor në komitet të ekzekutiv, pra maj madhi për sportin, unë mësus në shkollën 11 vjeqare ka qenë të herë, se ishte gjimnazi bashkë. A, ishte bashkë, pa. Ata ngërem një ekip volejbolin, për mu, ngërem, për mu. Ju lindi ideja pra për të ngritur një ekip volejbolin atë kohë? Po, ideja aktivë, edhe fillim I parë, a ishe në komitet e këzivit, a I nëzirët e djeta, parat, a I nëzirët e. Bëm një, është një si pun anfiteatri këshu, një teren sportiv shumë të buër. Unë me nëzansit, a I me parat, me nërmarët e bëm një ekip shumë. E punuam një vit, këtu tek ne kemi pas... Fillimisht morët vetëm nëzënës? Apo morët edhe nga? Jo, jo, I morëm gjithë këshu, se atere qyteti Laçit kishte gjitha to inxinjere, doktora, profesora, ekonomisë. Ishte gjallë superfosfati, pra punon të. Gjithë, po, edhe kemi pas dhe fabrikë një qementës, tu, edhe ishin inxinjera, teknikë, edhe kryum një ekip volejbolit. Punuam një vit,
shkuam në Korçë për konkuru, edhe për sëdi, dolem mirë, në është e pa koreksi, mas punum dhe një vit tjetër, edhe ma ne konkuruam në Tiranë. Ato, s'po them ato që janë këto, ato që lushim një herë, ma ne të shoshin të rëmë finale. Në finale e lujtëm me lushin. Lushin kishtë ekip shumë të mirë. Ilo ishë në përmend të merte Petrit Murzaku në atëhere. I ndjeri dhe ajë një nga volebolistat e partizanit shumë i mirë. Shumë i mirë. Edhe e mori për dy javë. Kërë da mësoj të gjana që ne i dishim, se kishë të mundhe me të rëndjëve tjetë. E mori që të jepi loj eksperiencë, pra. Po, ishte autoriteti i ti, që do të boshe ashtu si shtot ajë dhe shmendim kishtë ajë për të bërë. A dhe fituam me lukëshën dhe dolim kategorit parë. Me jetëm nja 2 vjetë këshu. Dhe me njërë në kategorit parë. Po, dolim kategorit parë. Filluan të rritë është shumë kërkesat. Më pa të vërë se ma i ditu një aty, se isha ma me, si të thëmë, unë me universitet, ata tjetë nuk ishin universitet, dhe më pa të dhe shqiritin, e kam një fotografi atje, kur kam marrat e kupën, adhe. Kupa është këtu në, është në, jo këtu, po në Kruj, adhe kemi, kjo ka qenë aktiviteti. A i ka qenë kujtimi i parë, pra. Kujtimi i parë i volleyball, po prise, gjatë se kohë, unë kam lujtë para ditë e lusha volleyball, e mas ditë e lusha dhe futbol. Kam lujtë edhe me krujen. Indorthurnit. Kam lujtë edhe me krujen, futbol. Nuk kam qenë një lojtar. Mbrojtë si majtë. Po, nuk kam qenë një lojtar, kushe di, po në formacionu në hysha. Ishit pjesë e formacionit basë pra të krujes. Edhe trajneri i parë në krujë, që ka ardhë atjere, ishte Tafil Bashi. Ishë futbolisit Tiranës. Ka dhe djallin të shqe, ka i Milan Bashin. Milan Bashin, edhe kemi përshypet më të mira, pa ishte një punëtor punon të në uzinë atje në Tiranë, edhe vite më zdite këto. Dhe meri me sportin. E solëm si figurë këto. Në të vërtet, shumë ishë në stërviti se bësha unë, se unë kam maru mësus i shkollës mesme, specialiteti futbol edhe gjyqtari kategorisë 2. Pra, unë di se që është tjene në futbol. Me qëta të profesor, ju po flisni me shumë modesti, por jeni gigant. Po, kur ka marrë... Keni nëzirë shumë breza sportistës. Kur ka marrë dhënë këtu, ekipi i futbolit pat hyjë në kategori të dytë. Në të dytën. Pat hyjë në kategori të dytë, edhe lujta të qabjet. Volejbol ishte në të parë ndërko. Jo, dolem nga kategoria. Po, nja 2 vjetë lujta unë edhe aty. Doma, ishte volejbol i krujës, ishte në kategorit parë, në kategorit dytë ishte futbolin. Unë lusha para dite e mas dite. Po. Para dite e në volejbolin, pas dite e në futbolin. Dhe... Ndërko. Sa pa të fillu që se duhet mi të kalzu dhe budalishet në njërë. Edhe... Atje shkova për të marrë bote shiti atërë në fundë. Mje se unë mësusiri ishë atërë dhe. Po. Sa pa të dalë kjo ushtëria, puna ushtërake në shkollë. Po. Edhe bërshë në të mësimet bote shiti në fundë. Po. Edhe unë harrova kërit. Edhe nuk e bëna në ditë, u mjullë të shkolla. E më thotë në ndritori, Pandeli Lena, më thotë këshu. A kje bënë të tërë qitjen në shkollë? Bo, i the mu kam harru krej. Jo kështë e utuar volejbolli. Armet, i lishim në polici. Dhe shkova me mërruar me të më këtë dhe polici. Unë si djali i që isha, i kapa armen ati polici dhe hjeka se mi mora qelë, që me hapa to, dhe me mërra. Se duhet mërëshin armen. I mora ati shtyva policin. Kjo nuk është nështë edhe për të tregu, po si kam shku në lasë. Qartë. A dhe më transferun. Më shunë. Në Mamuras, jo, më kanë qukë 6 mujë. 6 mujë, Mamuras. 6 mujë më qukë në Mamuras. Për gabimin që bëtë. Po, për gabimin që bëtë. Atje, ka qenë mësus i fizikulturës Qazim Kurti. Kolegët të e njopin shumë mjenë. A i kishtë e bënë një ekip volejbolli, fantastik, shkollë fshati, fantastik. Se nuk do të nëzirë punën time me ta, po të nëzirë punën ati. Edhe, u bo kampionati i grupeve këshu. Edhe, unë dollem vend parë. U bo kampionatin në Tiranë, Dinamo,
17 nëntori, Shkodra, dhe shkolla Mamursit. Pra, nuk ishte ekip, ishte thjesht ekip shkolle. O, ishte ekip shkolle. Ata i kishin ekipe të jo, çer. Ata ishin ekipe të qytetit, të Tiranës se përfaqësoshin, Ato ishin klube, pra, ishin klube sportive të mirëfillta. A di pse po e tregoj këtë vetëm për një kuriozitet që ju do të qeshni. Patjetër. Edhe shkuam atje me ata uniforma katuni. Me thënë drejtën, unë jam rritë në qytet. Unë kam marru dhe shkollën 7 vjeqare, që 7 vjeqare ka qenë të tjere. 7 vjeqare. Në 11 janori në Shkodër. Unë ishe pak ma, kam qenë dhe pak shakazi i këshu. I rafa të trija ekipet, me qëra pleshim në palatë sportit, partizoni, me qëra pleshim në forma, me kanadjere, pa zhjo, i rafa të trija ekipet dhe morën një kupë. Kupën është shumë klub. Do tjetë në klub. Ruhet, po pa tjetër që duhet ruhet. Nështë kanë duhet, se kanë prishë, se kanë tonë, kanë peta. Po, po, klubet vërtet mund jenë prishur dhe kupat nuk mos jenë, por ju vazhdoni të jeni, ama. Solëm një ku. Prej, aty më qonë në lasme. Në lasë pare njeri që këmë të regu, kërë më rëndë, ka qenë ky, në zansi. Ky ishe paske bëllit luta aty për para shkollës. Unë sa shkollë aty një 2 ditë, edhe po menosh se qëfar dhe bëjnë të shkollë. Ishin të drasa kështu, dy hujtë tonë, vëngë i drasë tonë, i drasë tej. Adhe ishe këmë me basketbolin. Filoha mësimin unë, kishte në zanës që lushin mirë, apo jogin. Ishin në zanës që lushin mirë basketbolin. Adhe pëse si mu shka, po thëmë, po bëjnë e ki basketbolin. Basketbolin për djemë, basketbolin për vajzat. Shkolle. Shkolle, një shkolle, pa tjetër, ekipet e shkollës. Kuriositet, këtu është një shkollë, konkurojë edhe... Po, pa tjetër, pa tjetër. A dhe punova një 2 vjetë. Me vaj se punosha ma shumë, me djemët i shikë ma pak, se këta ishin dhe pak ma ditën. Djemët e kishin edhe pak vetë, do shta më të zhvilluar këtë. Edhe në futën në kampionat. Ta shi, ke kampionati, u njërë gjitha gjanët i maj menë, si të ushti si gazetore, unë po jalej fillimi ti, se kjo është originali, unë i kam mësu këta. Kjo është originali, edhe kjo. Janë originali. Oke, e di. Unë e di, po duja të regojme dhe teleshikuesve. Teleshipa. Zoti Petrit nuk është ndarë asë një moment. Ishtë në zanë si jim, ishtë ideal që luntem me mirë se tjeret, adhe tjeret ma mirë, kemi shku në tisa kampionate. Kemi zanë qazion, po do të vim ke pikat kulminante. Se nuk pashkëm, ja shkom berat, ja shkom te, ja shkom anes. Nuk janë transishme këto. Pa tjetër, po keni pasur ndeshje shumë të forte, ama. E transishme është kjo që ne shkom me firin, apo jo, ti e vonë, po ta që duhet dhije sa mësot, se ti ke i... Në basi une kisha lënë. Jo, kisha kaluar më futbolin. Kisha kaluar në punë tjera. Edhe, shkom në kampionat në... Peshkopi. Palat... Letë o Peshkopiti, lajë, kalu më letë, ose ishin katonet, ku shpitë për katonet. Zumën në parë, Peshkopiti dhe po finale në... Pa letë, se që merë atë. Edhe, shkom në kampionat, se t'i bjë shkurë, që nështë edhe... Pa probleme, kemi kohë. Mështë vetë mundës e në tjetër, folë. Edhe, shkom në palatë sporti partizani me lu, me fjerin. Fjeri kisha le me të ekipit. Mre me nëzënë shkolle, edhe me dy tjerë, që ishin basketbolista. Një Julli e Veli, edhe Kushite, aj Todi, a? Todi kishen, i Tiranës kishen lujë këtë rishet, të tjerë ishen gjimnazista. Që ishte përkohësisht pra në Laç, sepse ishte ushtarë. Ishte ushtarë. Edhe, filloj neshja, dhem kryten shumë mirë, unë qënë fillim që i pashë e ishin shumë mirë, kisha të parandjenjen, që do të fitoshin. Që do fitonit. Edhe, lujtëm, i rafëm, sa nësa i rafëm. 77, 66. 66. E rafëm firin, të rafëm firin, atë e një shkollë e mesme, ishte pak e qëdiqme. Po, pa tjetër, po puna dhe dashuria për sportin, ndikuan shumë, me sa duhet e tek rezultati. Unë kam punu, kam njerës atje që dhe më lesën, ja, atje kam pasë në zanse, këte në zanse, këte në zanse. I kam bë punën, kam bë dhe budalise, kemi bë sa duhet, se përri kemi qenë. Sepse mosha pa tjetër që bë. Qenë, po, i kemi mund ato me punë. Mosha, por i nia, po? Parë, lujtëm një 2 vjetë, edhe më erdhëm atje më atje futbolit. Do vishke futbolit, më jeshtë ashtë përbi. Edhe ja kom të këzohë ti basketbolit. Nuk jam mërma me këtë punë. E nisët me volejbol, shkua të basketbolit, përfundua të këtë futbolit. Kam përfundu këtë futbolit. Dhe akoma nuk jeni ndarë.
Dhe vazhdoni sot e kësaj dite. Dhe kësaj dite unë vazhdoni dhe nuk lodheni kur. Me atë parateri e tri, të shi që ta dish edhe këte. Edhe ata që do të na shikojnë të emision, I kam marrë të vezhel, kam punu 2 vjetë. Me ekipe zinxhirë. Kam kriju gjithë terrenet sportive. Këta I kanë zbukuru, unë I kam bën ato. Patjetër. Patjetër. Dhe unë prandaj thashë ju jeni legjenda. Edhe megjithëse pa fjalë dhe pa buj, keni punuar dhe keni nxjerr breza të tërë sportistësh. Edhe jo, tash të tregoj, punova 2 vjet, kam rraf në finale për të hyrë në kategori superiore. Kam rraf Korçën. Kam rraf edhe po jo, kam para kam rraf Korçën, edhe kam më ka rraf ajo Pogradeci. Pogradeci më rrapje, po hyshen të dy ekipet në kategori, edhe hyshen kategorit parë. Kategorit parë, preja sa gjitë, dhere më ditë sotshme, janë kategorit superiore, 3 edhe para 3. Më tregoni pak në qëfar viti keni marë futbolin në dorë? Urdo? Në qëfar viti e morët e ekipin? Në 78. Në 78 ju keni marë ekipin e futbolit të Laçit. Të rritun. Të rriturve. Po, ekipi që prezentohet zyrtarit. Po, pa tjetër. Po, pa tjetër. Nga para të rrit. Pa tjetër. E po I bike të rrit. Pa tjetër. Tani, futboli ka fillu ma për para se kam shkuun. Apo jo, Agim? Po, shush. Ka fillu ma për para se njeri unë... Dhe viteve 63-64. Po të thush të vërteta, atë gjonë që janë të vërteta, po të thush, I ma men. Po mi sa ju në I gjonë kështu më jashtu, nuk e ma men. Harrohet. I harrohet. Ate, kështu që kampionati jene parë këta, kanë bënë Berat, e? Ka qenë I tjetëri në Durs. Kruj. E? Futbolit? Futbolit. Futbolit I Berat. Berat për atë parë. Dhe e dyta në Durs. Në Durs, a prasë, I pasë kam thënë të mamë. E kam thënë të mamë. Oke. Edhe pak, edhe mënej, mësë kanë qenë kategori 3, këmi zhvillu disa njështë e shënë, si I ka ato. Prej, nga klubi, nga ato, u bëna inspektor të rrethit të Krujës, përgjesh për zonën e dhe poshtë. Nga aty më qënë shef klubi. Atje kam marrë trajnjera, kam pa në fillin, kur hynë në kategorit parë, ishe Street Maqi, unë isha shef, I kam plëcu gjitha kushtet që mund të kje, apo jo ben, të gjitha kushtet, qa do të ajë, unë ja plëcosh ati, edhe hymë kategorit parë. Qartë. Po, unë isha shef I klubi. Ndërkoj që ishit shef klubi, ndërkoj që ishit shef klubi, a mereshit edhe me servitjen? Pa tjetë, unë isha I parë, aty mos më shumë. Ndërkoj një foto, po nga të regon regjia tani? Edhe, kjo është, ka qenë Ibrahim Këputa. Vojo Nani. Në lashtë që kanë thënë, Brashe. Vojo Nani. Vojo Nani, respekt e kam për te. Rindjeri Alcilango. Shumë I mirë. Ai tjetëri? Shok klasë e imi Alcilango. Alcilango. Nuk jetë amë. Ta e në tre njës, të cilit kanë qenë mishtarë. Këte e kam marë prej Burrelit, në Karijës, se lute futbolo dhe... Në këto foto dalohet se kush është? Nuk dalohet qartë, po sa figura mund dalohen. E këte këtu. Oke, ndërkone ne vjoj me flasim. Jo, edhe aty mund të moshe se I dalohet se ishin shumë pjerë, po... Kjo është fotografi e bërë në krutet lushës. Po, të kjo foto dalohet? Kjo nuk dalohet qartë. Kjo është Alqi. Vetëm Alqilango, I ndjerë Alqilango. I pari pra lartë. Të tjerët nuk dalohet sepse është pak flu, e vërtet. Ndërkoj që regjia na jep foto në vazhdojmë flasim së bashku, sepse ju ndërkoj vijuat ishit shefi klubit. Po, e nërprejmë këtu se dojbi I shkurt të shkurt. Nga shef klubit, erdhe një 2-3 vetë aty të lashit, nga këto transformimet e partijës demokratike, që bënë atë ere. Kjo është Laçi I videve, shtatë. Edhe, ke qënë ti, kush që jetë trenjerë? Ti isha po... Ti të marqë, ka ndohë unë zëvënë trenjerë. Zëvënë trenjerë. Oke, kemi një foto nërko, profesor. Një sekundë, të lutem, vetë edhe pak edhe... Pa tjetër, pa tjetër, nërko regjia na e mbanë foton aty, ne flasim. Po, të shkush I manë mendë të temë... Ekipi futbolit Laçit, po vidin... Kjo është në filimet, pra, ekipi futbolit Laçit. Kjo është vidi 70. Kjo, videtër e videtër 70. 70, nuk kam qenë unë flasë. Flasim për Laçin si qytet heterogen I mbledhur, qytet industrial, edhe ishtin... Kjo ishte brezi I parë I formimit ekipit industrialit Laçit.
Un pra ishin jam... profesione nga më të ndryshme të cilat merreshin dhe me futbollin. Un midis tyre veçoj sepse koleg me profesorin uan është vjerri im, Xhamali Çela, ishte një Shkodran, një Çamuku. Kam dhe vllain tim edhe një pjesë, një pjesë të parë Laçit. Në internet e parë të Laçit. To janë vitet e para, domethënë, pastaj me në rreth viteve nga që qyteti Laçit edhe me ekipet me trit, me moshat, me këto nuk ishte gjithçka nga prodhimet të gjithë sportistëve të atyre kova, është dhe çudi e madhe. Ne jemi mësu duke lujt në përfusha, në për rrugica, palatesh. Nuk kishim kalu si kone sot me që fillon qynë moshën 10 vjeçare dhe stërvitëve. Iniciativa është Zogi gjithmon... Zogi Arben, ju i keni qënë futbolist? Unë kam qënë... E keni filluar futbolin dhe ju shumë moshë shumë të vogël? Rreth moshës 6 metë. Ashtu që thoni duke lëvizur dhe duke luajtur midis palateve dhe në fushat ndoshta të bëra vet aty? Po, jam pasar si profesor nuës, sepse me vërtet këthe një fjalë në fillim është legjenda e jonë. Legjendë, po legjendë e heshtur? I gjithanshëm në të gjitha llojet e sportit. Kontributi vet gjithjetën dhe sot e kësaj dite e ka mbyll po e vazhdon të punojë në moshat e reja 15, 16, 17, 18 vjeçare. Ne jemi krau i djath i presorit, sepse kam marrë dhe unë institutin e fizikulturës në viteve 90 kur edhe ekipi Laçit doli në kategori të parë i kalova zëvendës trajner me profesor Tit Maçin, që ishte edhe kulmi i ekipit Laçit në ato 3 vite. Nga kategoria 3, shef kishim në Tarazhin, nga kategoria 3, në dytën, parën për 3 vjetë. Edhe u bë frika ekipeve të tjera, pastaj. Sot. Profesori ka pas shumë histori të bukura, sepse kishte me gjithmen çuna me që jo, nuk kishin përvoj, po kishin një dashuri për sportin dhe për futbolin. E luanin me shpirt. Ky është janë vitet 90, në krahët majt aty jam unë, edhe në krahun tjetër është një Luiz Doda, ish trajner, dy trajnerë që. Ky është brezi më i mirë i ekipit futbollit Laçit me shef Ndue Tarazhin. Që e ka nxjerr profesori pra. Me profesor Tarazhin. Ai gjimnaz Ja, dhe profesor Fit. Erdhën duke u perfekcionuar, pra me sa duket brezat, erdhën duke u bërë më të mirë. Pa diskutim. Sepse në fillim e ishin na më shefi i klubit më pushur në vend për i punë. Çfarë bëre këtë herë profesor? Pasi sa vesh isha të mos të vitin atje prej detit, më thanë ik ti se ka për të ardhur tjetër. Për unë tjetër. E ky është vite 90. Jo më nuk më zoni me thënë drejtën. Se s'kisha pas si gjë, as nuk e grova dhe hika. Deshë me hik në futbollistë do të rrinë atje se ju merrni rrok. Tash rrinë atje. Ani erdhën shfinesët në xhes. Deputeti Paldashi ishte në zonci e ish futbollisti im. I bje burisa ti poshtë, pa, se janë dhe kuriositetit. Dalëm të erë, thotë, vishë të thotë shumë mje, dhe hajle poshtë. Edhe unë u veshë, pa të dole poshtë. Më hypi makinë vetë aty për para, drejtë, është në ke drejtori arsimore atje. Ai shefi të delë për jashtë, i thotë, ha, hari tuja vë këshumë me dorani. Edhe erë. Që se të ta fillon inspektor këtu, drejtori në arsimore. Pra, ikët nga klubit e filluat drejtori... Shkova inspektor. Inspektor. Në në vjetë kam njëta atje. S'kam kam shku për kontrole kështu, pa, që kam qenë njëri pak i bur. Nërkom nga sportistët nuk ndashit. Po, të ashtë si të adishtë si vinë time, që është e funit, mësus të kulturet, kam shku drejtori shkollet, në nënvjeqare, 4 vjetë, 3 vjetë e gjysë, apo 4 vjetë. 4 vjetë e 2 mujtë, do, në atjeni. Kam drejtu 38 mësus. Dhe kjo është historia e sportit tim. Qartë. Po, kam vazhdu mazite, kam dalë në pension, kam vazhdu mazite me këto tritë. Dhe vazhdoni akoma, dhe vazhdoni, nuk ishte dorë. Ndërkoh, profesor Petrit Bardhi. Po. Ja u la stafetën profesori. Jo, unë faktikisht jam para profesorit karirën time sportive. Unë e kam filluar edhe viteve 62-63. Si sportist? Po. Si sportist, po. Si fëmi, po, marë për para, që lunim futbol në qytetin e Laçit. Në këto fushat e vogla, dhe atërë nuk kishte akoma filluar basketbolit. Fillimit e parat basketbolit janë në viteve 63-64, kur si për palateve ndërtohet një repart të ushtarak, këmsorie, dhe aty ndërtohet një fush basketbolit. Aty luin basketbol ish oficerat që këshin marua shkollën në Rusi. Ata luin pak basketbol, më vonë filluat vinë dhe kuadrë të tjerë që erdhen nga jashtetit, se filluat nërtohet uzina dhe filluat vinë kinesë. Edhe
më kujtohet që ka qenë një kinez I quajtur me emrin Jan I cili lutë basketbol, por ne nuk kishim topa basketbol. Hera para që kam parë për veten time top basketbol, kam parë tek ai. Ishte një top trëllat. Do të kinezët ishin ata që ja u mësuan në një farë mënyrë basketbol. Jo, kanë qenë studentë ata që kanë qenë në Rusi. Pastaj erdhën këta. Erdhën kinezët. Dhe unë shikoja isha fëmijë atë, po luaja futboll. Qartë. Gjatë këtyre zhvillimeve të Spartakateve të shkollave 8 vjeçare, marr pjesë me shkollën Gjin Pietri në Laç dhe ish Ismail Qemali, e shkolla jonë. Përfaqësojmë qytetin tonë dhe bëjmë një takim në Kruj. Ishin 4-5 shkolla. Aty në zemë vend dytë, unë isha faktikisht sulmues I djathtë, më kujtohet, po nga që kisha filluar ishte vitet e para të mia të basketbollit, e luaja kisha pak pasion basketbollit. Ngeli puna për portier, s'kishim portier në skuadër. Dhe u detyrova, mas I bëm një përfaqësim gjithë, u zgjodhëm lojtarët më të mirë të pioner ka marrë pjesë për të parë, isha klasë 8 atëherë. Edhe u caktova portier. Fituam zumën në parë aty dhe shkojmë në qytet Stalin. U ndeshëm me grupin aty, atje u humbëm dhe pastaj fillova ke basketbollin. Ndërkohë kisha filluar basketbollin. Luaja basketboll. Basketbollin më tepër e kam mësuar duke parë këto oficerët, që kam pas, për fat kam pas shpinë afër kësaj fushë, por... Ata shikoni dhe nga shpia, pra po, fushën? Por më tepër lunim, ishim I grupë shokës, që kishim... Qartë. Ishim pak dhe më pasion më tepër, ishte vlaj profesor Benit, Manor Feshti, I cili edhe aji jo që e mësoj basketbol në Laç, për shkonde në Durrës, tek një qunë gjaj e vjet një shporteri Durrësit, Tol Feshti, e si duke të lunë dhe atje basketbol, me ato dhe diku mori pak aji. Pak shikonin dhe pak lunin me Manolin, basketbol aty kënë se kishim, fati onë kishte fushën, shpinë, afrë fushës, edhe mësuam I qikë po, atër I mishte ma te për pasionit tek futboli, jo ke basketboli, se ishin vitet e para të futis në basketbol, dhe nuk e lutë dhe kushdo, kishin qep ma te për fëmijit vetë në futbol. Unë I kisha me pasion, pas I marova klasën e 8, në vitin 1969, me 16 gush më kujto, për luja basketbol të fusha e shkollës, vjen profesor Nuja, si pra që të në punë, këto ishte dita pare e shkollës, e më shikon të luja basketbol, se duke t'i bëra për shtypje, e më thonë, po djali, ajte këtu, më thotë nuk, urdoj, thëmë, të t'vishë një gjimnazë, më thotë nuk, po e thashu, nuk jam për gjimnazë, kam qepë e luja basketbol, hajte një gjimnazë, më thotë nuk, unë do vinë gjimnazë, po ti thashë nuk basi punë, po s'qe shumë, se isha shumë I dhanë mas punës, ndërkohë fillova gjimnazin, Vit në parë sa fillum, ngriti profesor Nuja, ngriti një ekip djemsh. Por plus djemve, nuk la pa marrë dhe vajzat. Edhe vajzat, si që tha profesori vetë. Të dy një kohësisht, pra edhe me djem dhe me vajzat. Servis edhe djem dhe vajzat. Vajzat I mbante pak më me kimet, për me hatër. Po, mbante pak më tepër. Ndërkohë ne kishim... Më shumë pun, vajzat. Po, pa tjetër. Djem të kishim pak sa më të lindur, ndoshta e kishim pak më të zhvilluar si sport. Procesin mësimorë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Vajzat ishin më të rejqura, pa tjetër që po. Po, bëm dy ekipet dhe më kujtohet, vitin e parë, mas I marum, si jeshe në 70-ën, na u desh të menë një pjesë kampionat. Po, shfjalla për kampionat kombëtarë. Shkoj, bëri kërkesën në Kruj, se ishim, vareshim nga Kruja në atërëm. Në lanë më bëj një neshje misore me Fushkrujën, se kishën dhe ato pretendime, gjimnazi Fushkrujës. Fituam ne dhe kishën drejtën e me konkuru. Ato në vonë se dyrim me marë 2-3 veta nga përshkut e ne I morëm. Për para se erdi profesor Tarazhi, basketbol në Laçë kanë luajtur ingjinerët, intelektualët që erdhen në uzinë. Po. Për ingjinerët e lunin në darkë për pasion në tyre, për të marë trupin formë. Sigurisht. Ato morën pjesë në kampionatin kombëtar. Të basketbolit kategorisë 2. Përfajsuan pra qytetit. Përfajsuan rethin e Krujës. Kastriotin, jo Laçin. Sepse e kapte rethin Krujës. Po, më kujtohet për shembull trajneri pari I basketbolit ka qenë Indiri Gjemoli Qela, I cili grumulloi rreth vetës, më kujtohet vitit 67, kur edhe Julje Veli, ishë basketbolist, I partizanit me Rok Nikollën edhe me një basketbolist të Gjirokastë, ishte ushtarë këne,
morën pjesë në kampionatin në kampionatin e kategorisë dytë dhe zonë vend dytë nuk u përfaqësuan dot në finale. Më vonë to vazhdon inxhinier dhe morën pjesë në bëm kërkesë, bëri kërkesë profesori. Jo, është bërë, është bërë një ndeshje midis gjimnazit dhe inxhinierave. Ajo ndeshje po më tepër ne kishim ke shkolla e kësaj se ne ishim ne varëshim nga Kruja. Po. Kruja donte të zgjidhte të vetë. Ne ishim me punë, ne ishim me dhirs, ne punonim. Shku mund ndeshëm, i fituam i rrafëm keq ato dhe morëm pjesë ne. Dhe kemi qenë, po thuaj se 90% kemi qenë gjimnazistët e shkollës Ismail Qemali. Qartë. Vetëm dy... E keni nderuar profesorin. Po, pastaj vetëm numri 7. Tani, kjo foto këtu nëse na e tregoni, besoj kjo duket qartë. Ja, po çoj zoti Petrit na e tregon. Kjo është foto, kjo është foto e viteve 70. 70. Kur unë isha në vit parë gjimnazi, i cili jam këtu. Më i vogël. Më i vogël i kampionatit. E ky person këtu është Andrea Kongo. Gim Shtylla. Përparim Shullazi, Gjim Zajsi, Gzim Zhabotika që nga dha me të turim Kruja. Ja u dha në ta, pra? Nga dha në to. Du të akirit profesuës. Kjo është profesori fizikës Gjergj Klimi. I cili bënde pjesë në ekip. Kjo është, po, kjo është ndjeri Refet Ismaila, ish kryetari fizkulturës. Kjo është i pari më i gjatë në Shqipëri, 1998 Ali Çela, Indiri Ali Çela. Duket, mështë atë larti aty në fakt. Ishte ushtar me, partizani, por nuk pati aftësi shumë të vaj dhe e morëm ne, erdi se ishte nga Fushkuqja. Ju dha dorë në fakt me shtatë larsinë e ti aty? Pa dyshim, të apën tabel ky kapte. Ky ndjeri Alqilango, Ilmi Drishti dhe profesor Nuja. Profesori aty. Po, janë... po në gjithur me ju? Ky është ishtë një... Vasil Duro. Vasil Duro, ishtë shoklase me... është takoj, shoklase me... Dhe më vjen shumë mirë që i mbani mend të gjithë me emra. Po, e keni ruajtur. E keni ruajtur, më vjen shumë mirë, absolutisht. Ajo çka është që mban mend, kemi qenë gjithë gjimnazistë në një shkollë. Kjo është. Keni qenë dhe shok shkolle, pra. Ty tre kohra janë që janë. Njëri ishte profesor. Po. Unë jam Gjergji dhe unë jam profesori Ilmi Drishti që punonte në zonë të gimnazit, të kam mësim djemve, të kam mësim dhe vajzat. Kur vajzat bëshin anglisht, djem bëshin bisputor, apo jo. Edhe Bërthama e gjithë sportit, nga është ajo gjimnaz. Kjo fotografi është fotografia pjesëmarrje e parë në kampionatin kombëtar që morëm pjesë ne. Si ekip. Dhe kemi zënë vend dytë, vend tretë, më sa më mënon atëherë. Pas këtij viti kemi marrë pjesë në Berat. Edhe atje zonë vend tretë doli Berati nga dritë parë. Po të njëjtët. Po ne këto me prashtim dhe një morëm një pashkollën, po ta mashmen, edhe një basketbollist tjetër. Kjo është fotografia që kemi dalë po në Kruj. Kjo është Pon Kruj, kjo është profesori Gjergj Klimi, është po i vit. Po i vit, është po i vit. Është mësus të gjimnazit. Jo, është po i vit. Po i vit, po në lëtarë. Po kjo është një ekip që bëshim ndërthurje me ndërmjet ekipeve që bënë nga i fotografi. Për të bërë fotot, pra, në qartë. Edhe aty besojnë bani mund dhe i njëmi të gjithë. Gjyqtari Dursak, nuk kam kujtuar. E pas keni korruptuar dhe gjyqtarin e keni futur midis jush? Urdhok u jam unë. Më i vogël i kampionatit. Por më pas, vetë ishit më i vogël i ekipit, por më pas profesori ju bë ndihmës dhe nuk u ndat më nga njëri tjetri me profesorin, ai ju bëri kraun e titullit. Më kujtohet në neshën e parë, që kam bërë në 70, kam bërë 16 pikë. Kam qenë më i shkurtit, por ne kishim një variant taktik tonin, që quhet kontratak, sulmi shpejt. Nga që ne kishim Maliun dhe këto në tabelë, kap të topin këy i gjati. Ju ja jepnit gati ati dhe i bëndi poshë. Jo, a i ma jep të më unë, direk sa pa rrit topin tabelë, kështë sigur 100% që të ta kapi këy i gjati. Edhe ma jep të direk, një nga këto shok të mi, anso që jetë shumë atërë, jep të top gjatë, me kundërshur. E kishit bërë pra planin. Se kështë, nga që kjo punë bëhe, se ne ishim ekip shtatë shkurtër. Ishim gjithë gjimnazistë. Por ja shton një gjatë, që kishit një gjatë. Me këtë variant taktik punonim ne. Ne ishim shkurtër. Kjo ne kishim mundësi. Ndërko, edhe zotin Agim, sa për të bërë prezentimin e pjesës e parë, se do të duhet të mbyllim për momentet e publicitetit, do të rikthehemi sërish pa tjetër, do të flasim. Por të zotin Agim, ju keni qenë dhe basketbolist, edhe futbolist, një kohësisht. Me dy sporte. Fillimisht me basketbolin. Profesor Nuja, unë erdha vonë në Laç, kam marrë në vitet 69, edhe duke bërë mësim fizikulture, profesori
që duket më pëlqeu. Edhe tha do vish, do krijojm ekipin, tha do vish edhe ti. Edhe u formua ekipi, krijuam një ekip me thënë drejtën shumë të mirë. Profesori ishte shumë pasionant, na mësoi gjërat bazë të basketbollit, edhe pse ne natyrisht dinim të luanim, por kishim ca gjëra që nuk I dinim. Patjetër. Kështu që me njohurinë që kishte profesori, natyrisht na ndihmonte shumë edhe fakti që, siç tha Beni, që mësuam shumë edhe nga inxhinierat dhe personazhet që kishin ardhur në Laç edhe që luanin për qef basketboll, mësuam edhe nga ata. Por patëm edhe një fat madh në atë kohë që shikonim shumë basketbollin jugoslav. Ata ishin talenta. Ishte në maj atëherë basketbolli jugoslav. Jugoslavët ishin nga më të mirët në botë. Qartë. Në të vetëm stacion që shikonim ishte, ishte Jugoslavia. Por ata kishin edhe favorin se kishin shumë shtat lartë në ekipet e tyre në fakt. Por, po, ishin talentet vërtet. Por teknikë, ju me sa duket vizni dhe kopionit pak sa teknikat e tyre, po pa tjetër. Mësuan shumë nga ata. Edhe krijuam një ekip, me thënë drejtën, si që profesori, që e bazonim lojen ke shpejtësia. Qartë. Do më në gjdo gjë bazoj ke shpejtësia në kundësurën. Ajo na dha suksesin edhe që... E hutonit kundërshtarin me shpejtësinë. Me shpejtësi, aty. Si që tha profesori, morëm pjesë në disa kampionate, patëm sukses, ishim gjithë shok, miq, pa dualitete, pa mërira, pa sinjë, do më në ishim një ishit vërtet ekip, pra ishin të lidhur me njëri tjetrin, dhe luftonit vetëm si e situacionit për para ekipin. Nuk ishim asnjë problem, domethënë, edhe luanim me shpirt, vetëm ajo ishte dëshirë, nuk ishte se pasioni, pasioni. Pasioni. Okej, ne do të vijmë flasim sërish me ju, do të bëjmë një shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish në studio. Publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë në ruar mish, po flasim fakt për ikona dhe për legjenda të cilët, siç e thash edhe para pak më parë, ndoshta nuk janë ndier kur, nuk kanë bërë bujë dhe zhurmë, por kanë punuar me përkushtim dhe me shumë dashuri për të çuar përpara sportin, atje ku ata kanë qenë, në Kurbin, në Laç. Në panelit në fakt na I është larguar ish futbollistët e trajneri I ekipit të Laçit, zoti Arben, na ka ardhur dikush tjetër, ka ardhur zoti Zatedin Zavalani, ish futbollist I ekipit të industrial të Laçit, sepse kështu quaj. Por ndërkohë un po shikoj që ju keni një dëshirë shumë të madhe për folur për profesorin, në fakt, për ekipin tuaj, të cilin me sa duket e keni përfaqësuar shumë dënsisht dhe keni luajtur me shumë dashuri dhe me shumë pasion. Por siç e tham edhe para pak, përveç basketbollit, voleybollit dhe futbollit, shumë e ndjeshme filloi të bëhej edhe situata e basketbollit vajzave. Profesori me sa duket edhe aty u aktivizua dhe dha shumë, me shumë dëshirë dhe me shumë pasion. Vajzat ishin një tjetër pikë dobët e juaja, basketbolli vajzave, me sa duket ju e kishit me shumë dëshirë dhe me shumë pasion. Po, unë nuk do të plasë gjatë. Ju do flisni sa të doni, profesor, po unë shikoj që nëzënsit tuaj kanë shumë dëshirë të flasin për ju. Atë krijuam, është një shkollë, ishte një shkollë e mesme, është prapa jo, po ishte një shkollë e mesme, kishte pak nxënës, nga një klasë kishte, apo jo, ai klasë ishin kështu. Unë ishe njëri jo pasënumës, edhe kryova djem. Po. Mi disë tyne kishe dhe vajza që lyshin shumë mirë, nuk është puna se I mësova unë ato. Ato ishin, kishin një hurit e basketbolit, po unë I putën në një kuadrat, që ato të kishin, shkoshin drejtë cilësis. Edhe kryova dhe atë ekipin e basketbolit, apo shimë sërbidja atë vajzat. I shumë edhe në kampionat, në tila kanë qenë në reti Feshti. Ka qenë Lilian Alika, Ludmila Mova, që musha, ajo që më shëqe matematikës, Veronika Buxhaku. A dhe në fund në erdhe një vajzë që kishte postëbite në Tiranë, Frida Zavallani. Një vajzë shumë simpatike, shumë e bukur, me një trupë mrekullueshme të tonë. A dhe e regulloj atë kompleksin e vajzëve dhe fillum. U bë pjesë harmonike pra, ekip, u bë pjesë harmonike, u fut në mënyrë të harmonishme tek vajzat. I futa në kampionat të vajzave. A nëse shkum në një dy këtu, edhe më nej, erdi kolegu im, a I gjatë atje, edhe pati këto vajzë, kisha kriju, unë majta djemë të futbolit, më nej dhe këmë mori basketbolin e vajzave. Kur isha shef klubi,
E mori ekipin e futbolit Pjetër Zima, apo jo? Po. Po. Pjetër Zima. Edhe shkum Lukshje, rrafim ata Lukshjet, I mund me hyrë në kategorit superiore. Ka shka qenë basketbolit, I kryum për një shkollet, I vazhdojmë me një shkollë, hyrën dhere në kategorit parë, manej, ajo kategoria parë dhe lushe me shkollet rekorse, durse, vlore, ne mi shkollet mesin, se për baloshim do të. Po ne jetëm një vit, një vit ne jetën, vajzat një vit ne jetër, manej dole në kategorit dyrë. Ale, ma bonë manej ma si, u largohëm në prej shumë punëve. Dollën kategorit 2, sepse nuk ishin më nduar tuaj, a? Ja, nuk ishin më nduar. Edhe pas një ofësha, edhe po të kisha qenë unë, ti e shqibinu, se vajzat dhe dilëshin në kategoria. Se nuk ishin ma sëlloj më nëzirë. Ishe niveli shumë I lartë. Shumë I lartë. Me gjitha te, u përpresu mirë. Për një shukses, për gjimnazin e tonë, shukses shumë më lartë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Mi afton që ishte dëshira dhe pasioni për të investuar. Masi, ikën nga gjimnazi, atë e atje mos, ajo pun tjetër. Ndërko profesori foli për Frida Zavalanin. Po, motra. Që është dhe motra juaj, pra, dy fëmijë nga njëta familje sportist. Më falni, ajo kishe babën mësusë dhe nonën mësusë. Ishe pa një familje. Intelektuale është. Intelektuale, e erdi nga Fushmiloti, e erdi në shkollën. Qartë, qartë. Në lashë dhe fati I jonë. Shë ajo nuk rrishë, nuk rritë atje, po rritë këtë njëse vetë, në Tirana jo. Aty, erdi basketbolist ajo, si I erdi nga të rejate tjë. Erdi për të bërë pjesë e ekipit, pra. Ishte përgatitur, ishte plasë ajo. Ndërko, profesori e shikoj që fletë në superlativa për motrën tuaj, me sa duke ka qenë sportiste shumë e mirë. Ka një histori të koincidencë të lezeqme me profesorin dhe me familjen. Për barës se të ishim në Fushmilot, ku kemi jetuar për rreth 5 vjetë, 65-70, ne kemi qenë në Fushma Muras. Ku profesori ka hedhe urhapat e parë duke luetur dhe zbatë futbol e kështu dhe. Baba im të ndonte të ishte aktiv si ishë sportist, ka qenë basketbolisti kontarës partë basketbolit në Europianin e Pragës. Dhe profesori ka le temi në thojza trajnerin e parë, kur ka qenë fare fëmi në Fushma Muras. Dhe e soli puna që pastaj profesorit ishi trajneri I motës time dhe për mua pastaj në futbol. Kjo është. Kër ne jetonin në Fushmilot, dy motër e mija studionin. Jetonin në Tiran, të Gjagjaj dhe Hala, sepse shkollat e dveçare ishte në Milot. Ishte vetëm shkollë fillore e Fushmilot. Dhe I duhet të bonin 4 km shdo dytë për bajtë. Duhet të esin. Gjatë. E ka bërë 3 vitet e shkollës të dveçare në Tiran, të Kovenca Pezës. Dhe ishte integruar në klasa sportive, si ishte e zakonshën në kërë qytet, Dinamo, 17-tori, Parizani, me 17-tori. Që andej mereshin pasaj përzideshim. Kështë ca përveç genit nga babaj, kështë naturisht kështë marrë dhe ato leksionet e para të stërvitjes. Dhe erdi disi e formuar, me gjithate ishte vetëm 14 veç, në klasë 8. Dhe unë kujtoj, vija ishte një fëmijë 10 veç, I rritur në fshat, Fushma Muras, Fushmi Lot, dhe Kontakti I parë me basketbolin, diçka kështë dëgjuar nga babaj që fliste, po aji ishte më shumë për futbolin dhe unë ishte apasionuar dhe vazhdojtë në betin me apasionuar basketbolin. Kështë e fundit diçka për basketbolin, për kampionatin e Pragës, komtaren, po nuk e prekte atë temë shumë. Dhe kontakti imi parë me basketbolin është fëmijët e veçarë, I ardhën nga fushat e Fushmilotit ku luja zbathu për futbolin, që s'kish një, nuk një fjallë që ishin aksesoret e sportistit, ishte që profesori kishte organizuar një ndeshje me vajzat e gjimnazit, maturantet që ishin me motrën time maturantet të badhen, cila nuk ishte shumë edhe në pas sportit. Ato emat që përdori, që përmëndi profesori, dhe në një pushim, futi edhe motrën time, ishte 4 vjetë më vogës, dhe kjo ishte veshu si që ishte në rrugë, me një trigo jeshile akrelik, dhe pana ona ka dife me gjepa mbraba, pak ishte koha e ka u boshë sa tërë, I palet lete. Dhe ndërkohë profesor Petriti, që unë e kam njohur si taq greku, atje në qytet ashtu e kështu I fristin, është njëri u I parë që kam betur në memorien time, dhe më të pashlyër, bënd të gjëra me topin që, në thëja, si kamonsi, gjonglime, është personi I parë që kam parë që që bënë me topin në basketbol, s'kisha parë në njëherë basketbol, dhe I në atë kohë. Ndërko, vizon të dhe fushën kërë ishte me, se ishte vetëm 15-16 vjeqë. Nëzënë si I profesorit. Po, bajnë tjetër.
Kështu, po pastaj natyrisht profesori nuk mund të mbante të gjithë dëshirën, pasionin, energjinë e qytetit të sapo formuar për të socializuar, për të identifikuar dhe duhet ndante kompetenca. Kështu që basketbollin e vajzave, ja delegoi Pjetër Gjurgjës i sapo ardhur, që ka qenë pastaj më vonë edhe mësuesi im i fizikulturës. Bashkë me vitin e parë me profesor Tarazhin, më pastaj me profesor Gjurgjën, me cilin edhe sot kam kontakt, ai jeton në Shkodër, her pas here komunikoj me të. Dhe ja delegoi vajzat profesor Pjetrit, sepse ndiheshe në ajër që mundësitë e ekipit të rriturve në basketbol ishin një potencial që vërtet dhe që kulmoi. Kishin mundësi pra. Dhe që kulmoi në vitin 76-77 medaljen e ekipit të rriturve në kategorinë e parë. Sot kur e mendoj që në atë fushën me 10 zi që profesori me forca vullnetare dhe me një kontribut të një drejtori dashamirës së sportit për gjërat të ndryshme që ishim nevoj, e krijoi atë fushë, kanë luajtur ikona të basketbolit shqiptar. Viktor Papavangeli, Renato Radoja ka ardhur me ekipin e Shkodrës. Gim Fagu. Ka ardhur Gëzim Kasmi, Spiro Shano. Ai ka basketbol. Po thuaj të gjithë ikonat e basketbolit. Nusret Reka, Kalebota i Lokomotivës, së Durrësit. Emrat, vërtet ikona të basketbolit shqiptar. Naturisht e përmendi dhe Gimi. Ne kemi përjetuar në qytet, domthonë ishte jetohesh në qytet me pathosin e basketbollit gati në patetizëm. Gjithçka, gjithë java domthonë ishte për basketbollin sepse një qytet e krijuar me urdhër me direktivë partie, ëh, nuk ishte. Çfarë lindi më pastaj? Dëshirat, pasionet, entuziazmi i gjithë atyre njerëzve të ardhur nga gjithë Shqipëria. Për një jetë të re, natyrisht dëshira dhe entuziazëm këtë i lirë. Sporti nuk ishte direktivë partie. Ishte pasioni i këtij njeriu, natyrisht puna dhe këmbullja e tij, dashuria e madhe për sport. Në një qytet të sapo formuar mbas 10 vitesh nga 65-a, le të themi në vitet 75-78 të nxjerrë një ekip në kategorinë e parë kur basketbolli aso kohë ishte në nivele vërtet shumë të larta. Unë kujtoj për të përmendur një fakt, për shembull, në kohën e më të madhit për mua të Agim Fagut, kundra një ekipi italian, Oran Soda, a i shënoj 29 pikë dhe përfundoj në rezultatin në vitin 73, rezultati 73-73. Diçka halucinante, një barazim me Oran Soda, një nga ekipet më të mira të Europës asaj kohë. E kështu, unë mund vazhdoj të flasë gjatë, po... Janë emocionet cilat ju keni përjetuar, po atyre, i kemi përjetuar të gjithë, në fakt. Nuk mund të rri pa thonë dhe këte. Ato ekipet të mëdhaja të Shqipërisë, ato djemë, që përmenën këta Viktor Papavangeli në Impakun në Shokë, kanë dyjtë me një gjimnazë. Ashtë të vërtetë, apo së rështë të vërtetë? Kundërshtarët e tyre, po pa tjetër, kundërshtarët e tyre keni qenë me... Një sekundë, kanë dyjtë me një gjimnazë, ku nga i gjimnazë kanë dalë dy antarët e ekipit kombëtarë, Ndue, Froku dhe Jullë Quka. Kanë dyjtë me Universitetin e Tiranës, kanë dyjtë edhe këtë Dinamo. Me kryeministrin e Shqipërisë, kanë dyjtë edhe Ajdjali. Kanë është kryeministrin, si mjetë, ka qënë përskëtullisë. Kjo është e vitit 76. Pra, dy djemë të ati gjimnazi, në moshën 18 vjeçare. Ju kanë përfaqësuar drejtësisht, pra. Kanë qenë antarë të ekipit kombëtar. Antarë të ekipit kombëtar. Ndërkohë një foto shumë interesante si foto. Po, është momenti kur profesori edhe ekipin e të rive, me qenë se të rriturit, po këtë vit, të rriturit, mas 2-3 javësh, kanë luajtur finalen që profesori e përmendi më parë, me apollonin e Thirrit në Pallatin e Sportit Partizani, kam qenë si tifos prezent dhe u fituan ndeshjen 77-66. Dhe ndërkohë, kjo ndeshje është ndeshja e të rive për të rit në Durrës. 2-3 javë përpara finales së të riturve. Dhe natyrisht këtu nga emrat që kanë luajtur pastaj për profesorin në ekipin e të riturve janë dy personat atje lart të gjatët. Ylli Quka, ai që përmendi profesori, ish shoku i klasës për rreth 8 vjet.
Lazër Gura, në mes oficerit dhe ati djalit aty në mes, Agim Durës, mm-hmm. djali i vogël është djali i profesor Tarazhit, a i sifër, po, e gjusi, dhe gjithashtu ishte një nga basëbolistët që erdi tek ekipi të rriturve. Këtë turin. Po është pastaj, përmënda të lartë, po është në nivele, jo në nivele të tyre, jo në nivele të tyre, është Artur Nërdini, Arben Omi, nuk jeton më, një... Mm-hmm. Fatkesisht, moshatari im në shok klase, në gjitur me mua është dhe Piro Lango, mm-hmm. vlaj i Alqi Langos, një nga pioneret që e përmëndën ka të basketbolit dhe futbolit. Mm-hmm. Isha edhe me këto shok klase 8 vitesh, ishte një sportist i lindur. I lindur luante basketbol, voleybol dhe futbol në mënyrë të mërkullushme. Duke përfituar fakt edhe nga fakti që ishte një qytetë vogël, ju ishit të lidhur, ashtu siç thanë edhe kolegët tuaj dhe profesorët që e përmendën para pak, ju ishit bashkë në shkollë, bashkë në stërvitje, bashkë kudo. Pa ditën po, mbi të bashkë. Dhe përveç shkollës, që dihet që është një element i, shumë i rëndësishëm socializues, sporti pastaj, domthonë i vëlet themi që është një bitor për ishit për socializuar. Me tjetrin, po, dhe sidomos për njerëz që vinë nga kultura dhe background të ndryshme, sporti është çan çdo barrierë. Po ka edhe ato të mirën tjetër që i jep një dhe merë nga njëri tjetëri. Se kush silë të ditë shka të veçantë... Pa dyshim. Edhe implementon të nëse donë të dikush tjetër. Po jam kurioze, profesor, të dilë të koha të mereshe edhe me ekipin e triturve, edhe me ekipin e të rinjve, edhe me ekipet zinxhirë, si e gje e kohën? Koha? Nora, unë nuk kam asin raport doktorin në shkollë. Nuk keni munguar kur. Asije. Asnjëherë, nuk kam shkulluar në shkollë, vetëm në orar. Gjithmonë korrekt. Po, po, mos e diskutohet mm-hmm. punë. Me ishe i rept? Jo, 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 kam qenë... Ka qenë tolerant. Ja, ka qenë tolerant. Kam qenë tolerant, qen... kam njof tolerant edhe i rept. I rept? Kur e kërkonte... Ishte ndërturte të dyja. Po, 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 i balancuar, i balancuar. Kam marru procesin mësimor, mm-hmm. mas ditën e kam pasë në dispozicionin tim. Dispozicion që do të thotë, që mereshe me ekipet e tjera? Dispozicion që mere me ekipet, s'kisha pun tjetër. Edhe i bosha djem, jo, vazët i bosha për para një orë e gjysëm, ma një vishin djem, o të kanë shkunë. Êshtë një pun, po thuaj se gati-gati në vetë mohim, sepse kalon, laturish, duhet lësh shumë gjërat e tjera, Njeri ju zdo të flasë për vetën e vetën e dëfrimit. Njeri ju zdo të flasë për vetën e të familjes. Gjithë së të gjë e dymë të tërë, ma shë se jemi familjarë, jemi bashkëshortë, jemi prindër, për t'ju kushtuar sportit, qytetit, sepse ajo që para i ka krijuar në atë qytes, unë vazhdoj të them qytes, sepse e gjeta Laçin vitin 70, ishte qytes. Ishte vërtet qytes. U bë 20.000 banorë më vonë, për e gjeta qytes. Është nuk e di, nëse qyteza do të kishte një, le të themi, panteon imagjinar. E kemi. Vendi i parë do të ishte për të. Ja tek është. Ndërkohë që mban kokën ndur, nuk e pëlqen të flas për veten. Megjithatë, profesor Petriti, zoti Agim, unë do doja sërish të na përcjellni disa nga emocionet e atyre kohëve, sepse nuk kanë qenë emocione të pakta. Një ekip ndoshta që nuk ishte me emër të madh, por që tentoi të bëj, të rritej dhe të luante për krah ekipeve të tjera të mëdha. Suksesi joni i parë ka qenë mas 3-4 vjetë punë profesorit, mm-hmm. që merrnim pjesë me të rritë në kategorinë e dytë, për dalë kategorinë të parë. Mm-hmm. Dhe ky sukses u arrit në vitin 1973 në Pogradec, me 10-8 1973, kur ne zumë vëtë dë parë dhe dolem në kategorinë të parë me të rritë. A ishe suksesi joni i parë për si qytetin Laçit. Deri atëherë me Lunin në kuadrin e kategorisë së dytë. Po. Shkonim vend dytë, shkonim pretendim për vend parë, u rrifëshim. Mm-hmm. Qëndroni sërish në kategorinë e dytë. Më kujtohet e bëm një herë kampionatin në lart, pasi bëm një fush basketbolli vet profesori me nxënësit. Bëm një neshë një kampionat basketbolli të kategorisë së dytë për të rinj. Mm-hmm. Dhe bëm në lart. Grumbullimi, po. Pastaj grumbullimi e bëm në lart. Aty pretendonim në medalje se kishim punuar faktikisht, por nuk patëm fat. Doli fieri. Pas një viti më mrapa morën pjesë në Pogradec dhe aty zumë vënd parë. Mm-hmm. Ajo ishte sukses i parë i qytetit Laçit për basketbolin. Pra daljen ka duhet parë e trive të basketbolin, soli atë që po këtë lojtarë, me kalimin e kohës, u bon po basketbolin e të rriturve. Dhe në vitin 1976, në qeshor të 76-ës, ne dolem ka duhet parë për të rritur. Qek. E një dalje ka duhet parë për të rritur. Nga një qytet i vogël,
Ishte një sukses shumë i madh. Ishte domethënse apo patjetër. Sepse ne merrnim pjesë me Dinamon, me 17 orë, me Partizanin, me Korçën, e me shumë qytete të tjera, sot Elbasani. Është të thyesh një tabu, pra, në një qytet. Asnjë punë 4 vjeçare që punoi profesori së bashku me ne, ai ishte sukses i parë. Ai sukses u arrit në 76, jetë ndetëm në kategorit parë një vit, dolem nga kategoria, sepse s'kishim bazë për të mbajtër. Ne ishim në dy, basurit kishim të peshë, si ishim. Sa do pasionit e dëshira ishin, por nuk mund e shidot. Nuk mund, sepse ne ishim gjithë, ne ishim shumica këtë shkurtër. E ishim rëtar pa eksperiencë. Kategoria para atërën kërkon të rëtar me eksperiencë. Pa tjetër. Lojtar talent, lojtar të stërvitër me shumë vite me radhë. Ne ishim të rritë. Ka parametrat e veta, pa tjetër duhet të gjojmë me shumë respekt dhe me shumë dëshirë. Pas vitit po, pas vitit 77, 78, 78 mëse kam më ka dërzuar mu ekipin e basketbolli, dhe profesori ka kaluke tek futbolli, aty ku kishe edhe pasionit. Ati pse doli lashe nga kategoria ke basketbolli, shku në djemë të universitet. Po. E dhe i morën ekipet e tjera që kishin. Për shemë, Nuja shkoj ke Dinamo, Ylli shkoj ke studenti. E ty shkoj me studenti. Ka njëtë studenti, ka njëtë atë edhe ne nuk... Aq prodhosh. Një që nuk... Ja, jo. E ishte dhe fajimaj, se do t'ishe kriju unë bazamente më rapa, që ti pasosht e këta. Ishte fajim, po profesor. Jo, fajim ishte. Është një foto interesante dhe kjo. Ndeshe me Bulqizën 5-2. Futbolin. Në pjesë e parë, 2-0 për ta. Dhe jam unë me Benin, me Bashkimin, me Bert Prillon. Jemi, unë sa kisha mbaruar maturën, Beni ishte në mbaruar vitën e tretë, Bashkimin vitë dytë, Bert i moshatar me mua, se një vit më i vogël. Ishim të katër djemë të parë që vinim nga të rritë. Unë isha nga më të vjetërit. Po, ti me Shafloqin. Këti pa fati. Monzajmi. Ky është ekipi i? Futbolit. Do kanë qenë kur kam qenë unë. Okej, okej. Viteve 8-10. Kjo foto është viteve 79-80. Unë kam arruar gjimnazin në vitin 78 dhe direkt në basë në maturës në shtator ka jo foto që pati, me dhe jam inkadruar ke ekipi i parë. I të rriturve. I të rriturve, por naturisht në futbol, jo si të grasit basketbolit, flasim në kategorin e tretë. Kalurim inferiore në kasime në basketbolit. E keni shumë më vonë ju të futbolit pas e rritur. Ka ardhur, është pjeku, është maturuar, ndërvite, gradualisht. Dhe... Dhe sa arritot pas e rritash edhe njerë të bëshit frika e kjive dhe tjera. Unë nuk e imaginoja, as nuk e kam ndërruar në ndrat më të bukrat mijat, që Laçi një dit, aso kur isha pjesë e ekipit, mund në ndronim pjesmanin në kategorinë dytë, por që dë ishe sot në superiora, se kështë e imaginuar kur. Nuk e di profesori sot e ndjek, vazhdojnë të ndjek është po me atë entuziasmi dhe me atë dëshirë në madhe. Tashi kam një 3-4 mëjë që nuk kam shku fare. Jam lërgu. Pse? I lodhën. Nuk është lodhje, profesor, më thuajtë vërtetëm se nuk po e ndjek. Unë jam lërgu se ka dhe njës tje që duhet të aktivizohen, duhet t'ja lyrejmë venin, se nuk është mirë mëse, dekatat e bëjnë punë në vetë. Po pa tjetër, por gjithë një duhet një mëndje e ndritur aty për të dhënë orientimet. Unë jam shumë dakord, unë jam vetë me sedrë, mu me më prish pak të rezia, nuk më përqet të vazhdoj. Sot fëmijit janë, nuk janë ashtu si që kanë qenë për parë, kanë qenë të edukur, kanë qenë shumë, nuk thashtë edhe tani nuk janë të edukur. Por sot janë, kanë marrë edhe një edukat të cilin unë personalisht nuk e toleroni dot atë mënyrë. Nuk e toleroj dot, nuk mund. Edhe jam lartë. Ju ishit mësuar me brezin e këtyre që ishin të dëgjuar, ishin të edukuar. Më gjithë kanë qenë shumë mirë. Me gjitha të edhe brezit tani ka shumë të mirë, pa tjetër që po. Thjeshti duhet edukuar dëshira. Në bashkë që është e evolucioni, breza shumë. Nuk i përgjigjem, edhe nuk i përgjigjem. Ja për shemë unë, nuk i përgjigjem do të gjithë aty në gjonave që jepet në informacion në sport. Nuk i përgjigjem do të. Nuk kam se do të njofish gjithë të huja, do të njofish kompjuta, do të njofish gjitha. O mendoj që sporti flet njësoj në gjitha gjuhat. Po mërë po. Ka evoluar shumë. Unë ndjeja të eshërp, nuk i përgjigjem do të. Nuk i përgjigjem. Gjatë kohës që... Po më pyten për një gjonë,
ju jap një mendim. Ah, aty jeni në gatshëm prapë. Aty jam bashkoja, rries. Sigurisht. Unë nuk mund të ripa të punë. Jam kurioze të di, gjatë kohës që djemt ju iknin në universitet dhe i merrnin ekipet e tjera, ndiheshit keq? Apo ju vinte mirë që ata kontribonin? Ishim krenar për këtë punë. Ishim krenar, ishim krenar. Do edhe sot për shembull. Do të ndërhyj, mfal profesor. Ata marrin se nuk do të flas. Edhe sot, edhe futbolli luajn 7-8 lojtar, luajn në përrethe të tjera. Kanë luajtur edhe në Lash. Tashi, domethënë një ekip brez janë 5-6 shumë të mirë, shumë të mirë. Kanë ardhur nga ekipet e para 3 ose 3. Dhe juve ju vjen mirë patjetër. Do të vjen mirë patjetër. Është puna ime ajo, nuk ka. Patjetër që po. A gjeni? Kishe ikti ku erdhi profesori tek ne? Te kjo foto? Kjo foto këtu? Unë e kam lënë futbollin në vitin 1981. Kam filluar në 69-ën. Sepse ju jeni sportist në dy, edhe në basketbol, edhe në futbol, i ngjani pak sa profesorit. Profesor, jam unë aty. Profesor, jam unë aty. Profesor, kjo është ndeshja... Nuk e njofta vetëm, të shishtë profesor, kjo është ndeshja me minatorin Rëshenit. Po, kemi një zhvillu një ndeshje të mrekullueshme, por gjithsesi pa fat, humbëm 0-1. Kjo tre ka pamë shumë. Do njërë është edhe fati që vendosë, në fakt, kemi humbur, kemi lytë në fushën tonë, ka qenë ndeshja në fushën tonë. Por, duhet përmëndër edhe një fakt, që është shumë i rëndësishëm, për ekipin e futbolit Laçit, që të tërë ne brezion që kemi lutur atë kohë, kemi ndjerë mbi supet tona. Ekipi Laçit ka qenë ekipi më i diskriminuar në drejtim të arbitrave. Ne, sa herë që luanim jashtë, ne do kishim probleme me arbitrat. Në Laçi nuk ndodhte të kjo, sepse arbitrat friksoheshin. Stepeshin. Stepeshin edhe duke qenë një tifozëri e zjarrë. Shumë zjarrë. Ishin shumë të... Mos ju merrnin hak arbitrat kur shkonin në qytet. Në momentin që ne luanim, ne arbitrat e kemi pasur gjithmonë. Më thoni çfarë keni bërë arbitrave, të cilët donin të merrnin hak kur ikën në qytet. Jo, nuk kemi bërë asgjë, po ndoshta ishte edhe një direktivë, sepse dualiteti midis Laçit dhe Kastriotit ato vite ka qenë shumë i madh. Edhe nuk mund pranoj që të dilnin dy ekipe në një kategori. Kjo ka qenë, për mua, kjo ka qenë kryesorja, që ne... Tifozeria juaj, vërtet, ka qenë shumë nëzjartë. Nëzjartë, kështë. Por ndo njerë kalon dhe në ekstreme, e? Shikon. Duhet jemi realitë. Vonë, ka ndodhur, vonë, vonë. Nga fundi viteve 80 ka ndodhur kështë. Shikon, ka... Klishet janë kudo në gjithë botën, janë për njerëzit, është njerëzore dhe ajo, kupton. Dhe natyrisht, përveç, le të themi, Laçi, qytet, le të themi, i dorës dytë, kruja ishte. Laçi profesonte, Laçi, motra ime në basketbol, dhe djemë të profesorit, në gjithë do, basketboli ishte me emrin Kastrioti. Pa, po. Futboli ishte me emrin Industriali. Kështë gjetur, për ta preku pak edhe komitetin e partijës në Tela, Industriali, veç e se qyteti ishte i kryuar si qyteti Industriali. Por, përveç direktivave këtyre, që ban me hatër qytetin e vetë krujnë, apo jo, e këto gjërë, kishin dhe këto klishet. Unë, sot e kësaj dite, akoma, shumë njëzë ju them që me shaka, jam nga Laçi, përveçri se origina ime e është me shumë nga përmeti. Dhe ka një loj stepje, kur s'ma mirë të mundi që ti është nga Laçi, sepse ka është klisheja që Laçi diçka e vrash, brutale, absolutisht. Kam kaluar 20 vite, nga 10 vjeç deri tjetës time, me të gjitha kategoritë e njerëzve, kur them kategoritë është ndoshta një term nuk tingëllon bukur, po jo me atë konotacion, por kur flas me background-e kulturore nga më të ndryshmet, me origjinë familjare nga më të ndryshmet e tjerë, dhe në fund të fundit, vetëm kam përfituar. Kam përfituar sepse ti mëson nga kushdo, edhe dikush që nuk flot fare për ballte. Nëse do të marrësh më të mirë, pa tjetër e merë, më të mirë, qofse të shiron. Ndërko, ti kthehem pyetjes suaj për profesorin në lidhje me djemë që shkoni në universitet. Pa diskutim, ka në subkoshjenës thellë keqardhje që ikin... Ishin në zonë smirë, se po bëngë kështë debat, besi nuk prish punë. Absolutisht, është shumë mirë. Ata ishin në zonë shumë mirë. Nuk e ishin në zonë si nëndës. Pra, dhe sportistë në mirë, por edhe në zërë shumë të mirë në shkollë. 7.4
7.5 atëherë në shkollë, nuk shkoshin me në shkollë. Është si 7.5 e lartë. Është si të heqësh dorën. Po ne ishim në shkollë, ata nuk rrishin atë. Ishim vërtet Ndue ndoj apo Froku që nifnim në qytet. Dhe Ylli Çuka, shoku im i klasës, ishin vërtet dy xhevahir. Dhe jo më kot luajtën me Dinamo njëri me studentin dhe 17-torin tjetër. Ndoshta jo në pesqen e parë, por sidoqoftë bësh pjesë e ekipit. Ishte, jo, nuk jam dakord. Në pesqe të parë ke Dinamo dhe ke Universiteti Shtetëror i Tiranës. Ylli po, edhe nuk. Jo, më fal. Por Ylli, më fal, se Yllin e kam ndjekur kudo. Unë e kisha shok të ngushtë. Mos ja hidh poshtë profesorit, studentët e tij që i ka pasur më të mirët. Dhe Yllin e kam ndjekur kudo. Natyrisht nuk diskutoheshe te studenti kur luante me vojë progrin me profesor Gjorgji Baun, ishte i pa diskutueshëm. Flas tek 17-tori, ndosht nuk qe lojtari 5-ish, po kjo nuk thot që ai nuk ishte një xhevahir i qytetit. Dhe është vështirë e dhimbshme, kur ti, si thush, e ke përpunuar atë xhevahirin. Dhe të ikën nga duar. Por, profesori, unë mund them që ishte nga ata njerës, që ndoshta, edhe me një lloj, themi në thojza, arogance, kërkonte për këta djem, nga strukturat ndryshme të partisë të pushtetit, më të mirën. Po të cilë vetëm një shëmbull, vogël e do të mbëllë, sepse ndoshta te kaloj masën. Jo, absolutisht. Në entuziasmin e kësaj maratone të kërkon për qytetit. Ju kërkonit pjesë i kaj shumë mirë. Në një ndeshje të risht, mbrapa kryeministris, luante ekipit të rive i Dinamos, në një fushë të zezë. Shokun tim të klasës, Yllin, Çukën, gjatë gjithë ndeshjes, po thuaj se e masakruan. Dhe arbitrat nuk fishklejnë asnjë për personale etj. Çuditërisht, edhe profesori, që zakonisht ishte shumë impulsiv dhe nuk kishte problem se merrte në një gabim teknik apo nga arbitrat, aty po qëndronte shumë i heshtur, me sa duket e kishte fjetur mendjen që me këta, natyrisht, Dinamo ishte superiore. Por nuk kishte nevojë të merrte ato favore nga arbitrat. Kur në sekondën e fundit, më në fund, Ylli përfiton nga arbitri një gjuajtje personalesh, gabim të një faull të lojtarit të Dinamos, loja kishte përfunduar dhe ai kishte drejtën të gjuante dy personale. Në vend që të përdorte gjuajtjen standarde me dorë, ai përdori këmbën, që ishte një ironi që unë tani që mendoj që jam 60 vjeç, them, o Zot, çfarë ka bërë? Po atëhere, në adoleshent, në u duke veprimi më i duhur. Ylli, që ishte një djalë me të ardhmen për para, përsa për këtë sportit, përfundonte i përjashtuar për jetë nga basketbolli për atë veprim, me relacionin. Dhe natyrisht, ishte mentori ti dhe protektori ti, di që arriti, unë e di këtë gjë shumë mirë, nga bisedat në shokun tim, shoku im i ngushtë 8 vjetë, që profesori arriti dhe aty sa të paktën të shkonë të përjullin thyrje notën sile, humbisje vitin, por që i rrëvulluar semestrin e dytë. E rrëvulluar më pas. Dhe u deklarua për para shkollës në mbledhjen e 7:30 mëngjesit, kur bësh një gimnastika dhe aty, që Ylli Çukës e thyrën dy notën sile. Ishte falë profesorit, nuk e di se ku ka trokitur e ku nuk ka trokitur. Është sekreti ti, du të ambaj për vetën e vetë. Profesor, mua më vjen shumë mirë që nuk do plakeni kur, keni këta djemë që do shoqërojnë gjithë jetën tuaj, mirë njohja e tyre është pa fund. Do të bëjmë një shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish, sepse kemi ende sërish për të folur. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, po flasim sigurisht për personalitete, për emra shumë të mëdhenj, po flasim pikërisht për profesor Ndue Tarazhin dhe profesor Petrit Bardhin. Na u ndrua sërish paneli, janë pa fund ata të cilët duan të flasin. Për ta, na ka ardhur sërish zoti Arben këtu, por na ka ardhur edhe një koleg. Na ka ardhur dashnor Kaloçi, të cilin e njohim shumë mirë si gazetar, koleg shumë i mirë. Por, faleminderit. Por është kënaqësia ime dash të kem këtu. Por këtë lidhje tonë me sportin në fakt Na vjen pak sa e papritur. Unë para, të falenderoj se ju bëtë shkasë për këtë emision, sa dhe ju keni jetuar në qytetin e Laçit, dhe baba jo një trajner i njohur i volibollit, Petrit Sheu, i volibollit komtar. Është kënaqësia ime që ti të flasim për këto figura. Unë si fillim desha të falenderoj profesor Ndue Tarazhin, profesor Petrit Bardhin, profesor Ben Feshtin, Din Zavallani, gjithashtu mikun tim, shokun tim, edhe Agim Shtyllën që pranuan ftesën për të ardhur
në këtë emision. Kisha kohë 2-3 vjet që thoja kur do mlidhemi për emision. Ja u kishim premtuar dhe jam në fund muan vjen mirë që erdhi koha për ta bërë. Mezi u bën mbar se këta janë çdo ditë në fushat e blerta. Profesor Tarazhi, po e them që në kryet herës, është një legjend e sportit shqiptar unik në llojin e vet në Shqipëri, ka 56 vjet në fushat e blerta. Nuk i ndahet fushat e blerta asnjë ditë. Nuk besoj unë me sa di me që jam marrë me këto punte e sportit, është një kolegu profesorit në përmet, një trenjer basketbol në femra, bashkë me Tarazhin, unë nuk ditë... Janë rekordmen. 56 vjetë, pa shkëput asë një ditë, me ekipe, zingjir, edhe gjithashtu profesor Petrit Bardhi ne ka pas të djathë në gjithë veprimtarinë e vetë, nuk janë dakur. Kanë një merit të madhe, një vetëm fushën e sportit, por Laç një qytet me... problematik për kohën, për atë sistem, për vetë popullsin heterogene. Ishte një qytet që pa sportin, pa basketbolin që i kryuan fillimisht, dhe themelun, Laçi ishte një qytet, u kryuan mesin e viteve 60-65, në 74-ën, profesor, basketboli filloi për para, që në 68-ën, për 74-ën, kanë dalë në kategorit parë basketbol, 30 Laçit. Në Laç kanë ardhë yjet e basketbolit shqiptar që do flasim më vonë. Dhe nuk ishte pak, dhe më thënë, një qytet i dhanë gjallëri, dhe unë nuk e di se si mund të ishte qytet i Laçit pas sportit. Dhe më thënë, nga e hanën djelë, aty diskutoj vetëm për sportin. Mundësit e arktimit në qytet ishin pakta, pra këta ka një merit madhe, edhe unë të të thëmë edhe njerë që në fillim, qytet i Laçit, Laçiant, ata që janë edhe ata që i kanë ikur, Ndue Tarazhit, e thëmë me... me plot gojë këtë, duhet i bën një monument në mes të qytetit Laçit. Dhe unë besoj që janë mirë njohës, pa tjetër që ka dhënë për atë qytet, ka sakrifiku familjen e vetë, dhe më thënë, është përkushtu sportit. Ka qenë një sportist i mirë, ka nxjerë krujën kontributit të Tarazhit, volleyball kategorit parë. Ka qenë një basketbolist i mirë, ka qenë një trajner i mirë, e tregon puna vetë. Ka qenë një prind shëmbullor, një edukator, i ka parë sportistat si fëmijët e vetë. Unë pak e kam pas profesorin, më të e për një pas misi, unë kam pas profesor Petrit Bardhi në trajnjer, por kam knesin që Petriti, profesorit, flasi, për kjo është ndeshja parë, unë do t'i vindim, me që merë me të statistika, jemi, do të theme dhe këtë gjë, para se t'jele e fjallën profesor Petritit. Unë këtu më të e për kam marë si gazetar, se sa si sportist, unë kam qenë sportist modest. Me gjitha të keni shumë tjesë ekipit dhe ju. Edhe kur thot Agim Doçi që kam pas biografinë e mirë, që kam lujt, edhe unë, edhe kam qenë disiplinum. Dhe më thëmë që kjo më kam majtë në sport. Ishta shkoja i pari së tërviti edhe i kja i funit. Edhe nuk i boja bishë së tërvitesh. Tani, ku është veçoria? Unë mund t'jemi vetë me basketbolistë në Shqipëri, që kam lujt në kategorit parë, për sërta që disë më ka putë të ndeshin me Dinamon që ka qenë kjo që stot kriministë, kam lujt në kundër ti, më ka marrë nga rruga në basketbol, pa lujt asë një ditë me ekipin e trive. Laçi kishte shumë vetë që luajnë basketbol, më ka marrë në 79, se e patë të rëzu profesor. Profesor, si zbuloni talentet, si e gjenin, ku e patë që dashin, kishte premis, apo të jeshe luante? Do më thëmë, ka marrë nga rruga, më ka fut me ekipin e tritëve. Këtu, do të vindim profesorit, se po të letë flasin. Jo, s'ka gjë. E kam me shumë në stëgjë. S'ka gjë, e shikoj që e keme pasion. Jemi në 5 maj të vitet 1980 në qytetin e Pukës. Në Pukë, në Pukë. Pukë, mas gjimnazit. Shteti asaj kohë, për të sportin e kishte masiv, për të bërë, për të popularizu në veriun e Shqipërisë e kishte talent gjatë, i bote kampionatet në veri Shqipërisë. Me grumbullime. Dhe më thënë, është kampionati i kategorisë 2, edhe kemi qënë në Pukë. Është 5 maj, është foto e nga mbrapa e shënume, edhe jemi parandresësh me Pukën. Unë kam knesin, prezentoj këta shok të ekipit që kemi mbi 30 vjetë që si mbi parë. Dashi, mund të i tregosh, që shikojmë... Unë i tregoj dhe që shikojmë. I pari, nga e majta, është profesori fizikës Shpëtim Gjoni. Ka qenë shok i ngusht me vëllain tim. Profesor Tarazhi e ka marrë me ekipin e parë të basketbolit, kërë ka ndalë kategorit parë. Shpëtimi jeton me stadion... Kanada. Është në Kanada, të profesori? I dyti është profesor Themistokli Tite. Ka qenë në Tiran, mësus fizikulturën Laç, e kishim dhe trajner, aty është në rolin e sportistit. Misto Tite, motra vet, Irina Tite, basketboliste, talentume e partizanit. E shoqja Fatmir Cukës, mos gabojo, apo jam gabim? Mos i nga troj. Ndjes po i nga troj, po. Aleks Shkami, një djali talentuar, me origin nga Trepoja, dhe
profesori I afrojnë basketbol, ishte I talentuar, preku. Ishte biografinë e keqe. Por këta dy burra që shikon këtu, nuk Tarazhi, dhe ta marrin vesh gjithë, profesor Taçi nuk kanë pa kur biografinë. Profesor Tarazhi s'ka pas fare probleme me tregjim, po të gjithë basketbolistat I kishte, do të them më vonë se kanë qenë gjithë në përburgje, një pjesë. Do të ndërpres pak në lidhje me Aleksin. Më bëre një pyetje shpark, ku jetë këto element? Në ato vite kur erdha unë, basketbolli ishte në kategori dytë. Kishim rënë në kategori. Sa u diplomua profesor erdhi? Në kusht të 78-ës, mora ekipin, basketbolit, Tarazhi shkoj ke, profesor shkoj ke futboli. S'kishim shumë elemente, sepse një pjesë e madhe, si që thamë dhe ne, emigruan ikën u larguan, ikën në shkolla. U larguan. Edhe ngjela me këto lojtarët, akoma s'kisha formuar brezin tim. Ky ishte viti I parë. Ishte lojtar që trashëgoi nga profesor Tarazhi. Po, ky ishte pjesa më e madhe, gjys për gjys. Jan. Ky element ishte 7 lart, ishte 1.94-1.96, por nuk ditë lutë basketboll. Po kishte biografinë e keqe. Nuk e merrte kush. Nuk lejohesh merrte spa. Unë marr dhe më kujtohet I shefi I klubit atëherë, më thotë, "Po ti thotë si e morën filanesh me biografinë?" Me bab Tarratis. Po e ka bam, po çfarë ka djali thash unë? Çfarë ka djali vet? Se baba ka qenë aty më tani. Qartë. Ai është djalë shumë I mirë, është djalë shëmullor, është në hapat e parë të basketbollit, mua më duhet sepse nuk kam. Kaq gjithë kisha unë për Laçin. Ky ishte ekipi më I mirë I Laçit atëherë. Pra, kishim ngelur fanë sepse kishin emigruar, kishin ikur nëpër në përqytet të tjera, edhe e mora këtë djalin. Ky ishte punëtor në park, Hekraxhi, në park. Në park të shkë. I katërti, gjithmonë nga majta, është Albert Karanxha. Gazetar sportiv që në vitën 80, televizionin shtetëror, një figurë e njërë, pedagog I anglishtes, ishte një personaj I jashtëzakonshëm, që erdi nga Tirana, biles, ka qenë me handballin në Burrel, profesor Tarazhi e ka tërheqë, edhe Berti është jashtë, Po na shikoje përshëndesëm, kam pasë shumë misi me të, është dëndri Rikard Larjes, famshëm. Profesor Petrit Bardhi. Në mesë është profesori? Aty jam unë, më kratë profesorit. Letës Kaçaj, një pillu Kaçet, një familje shkëllqyër, ishin punëtor me biografi të keqe, po një djalë I jashtëzakonshëm. Kishtë edhe, Jaku ka poshtë lecit, është që një gjajës vetë, Anton Kaçaj, një djali shkëllqyër në dërtë partë e basketbolit në latë, që e ka pas profesor Tarazhi. Filestar me mu. Qënë në ekipin e trive. Toni ka pas një veqërit veçantë, ishte mbret I gjojët e vetë lira. Në rrasë të bëjë një gabim teknik, edhe duhet dikush, Toni ishte gjithë e parë. Ishte e që zotë rëmte. Në kratë të djatë të Toni, është plumë vukaj. Një djali shëllqyër nga tërpoja ishte mbreti tre pikshave. Kur dollën tre pikshat, plumë ishte një që triblonte në mënyrën më të shëllqyër dhe sot jeton Greqi. Por nga shikoj plumë në përshnes. Të gjithë djemë të mregullushëm, djemë të shëllqyër. Kam edhe dy të fundit. Kanë qenë tre gjithë. Agron Mehmeti. Agron Mehmeti është legenda, si që është në Tarazhi për sportin, është Agron Mehmeti. Është datë linës 1956, Unë kam pas mikë veçantë edhe rria vazhdimisht me Agronin. Shumë gjëra që ne I dim mas viteve 90, e kam përknajsi të tërgoj, Agron Mehmeti I din të që në atë kohë. Ishte një armik I betuar e tjera Agjimi. Në moshën 16 vjeç ai tentoi ta rratisej. Ishte violinist I shkëllqyer, një basketbollist I shkëllqyer, edhe Agron Mehmeti bënte cirk me lojtarët më të mirë që kishin ekipet Partizanit, Dinamos, kur vinin për të luetur në Laç. Agroni ka qenë një gjeni edhe është prapë, jeton në qytetin e Shkodrës, një djalë I jashtëzakonshëm. Nuk Tarazhi e ka pas afruqin në fillim në ekip, se ka që një talent... Ti të regoj një dy gjana për të... Qa kujton në gjithë, profesor? Në e kujtosh, profesor? Kërë, ku lutëm atje në kukës, me thëmë drejtë në kukës janë të janë I shikë të avancuar, se kam pas prisenin në aty apër. Po lushim këshu, ideal, nga ta djali fuqishëm, shumë I fuqishëm. Baruar teknikumën e fizkulturës. A ne jutorte këti edhe nuk e lite me kap topin. Se po ta kap të topin, do bote një diskatnje. Po, edhite një diskatnje, e ja bote kështu. E pengonte. Një e më thot mu, profesor thot, merej pushim mu. Edhe, që ka kjo? E kuptua që ka ditë qka? Edhe, mora pushim. Vim atë, vim, që ki e të më gërën? Thot, Marë burë, thotë, apo më në rrë, thotë, më qitë jashtë, thotë, se mja I thotë atë më qitë sëtë, thotë, të më bënë kështu, thotë, të më tonë. Po e më rëndë të fuqishëm. Po, më rëndë të kështu, lëra para të grame, thamë atë nëmëra. Në zërë Marë burë, thotë, për jashtë, jo të ashtë të më përë, po si t'ja bëjë, thotë,
ai më thamotesh, si të bërë. Unë të thmutë allë me bon shaka, se bon shemë dhe shaka, të ishin djerë më të sigur, nuk ishin, se basketbolistë e në sigur, futbolistët janë në shikë, më dobë ganës. Me ju futbolistët e ka. Ata janë më të sigur, që? Në thamë, dhe që ke për mësat, të lojë, lojë, atash, ke për të hikë me vrapë, Se ka shkote kjo në përpush, i shkote më rapa. E kishte për detyrë në fakt. Po, ja kishte dhe. Kërqem ishin një gardë ka një i kash. Me dy kamët, tavat më tonë, ja fut për shkallë shnallë. Kjo kukësion, një tërë më rapa, më shkote. Në për shka, vazhdojnë të. E u bindë dreshim e te. Në ke kejtë dhe. Pa pa humor. Unë sa herë kishim, u thoshim me trenë këshu. Sa herë se bisham në një situatë vështirë këshu. Jo për muziken, jo për artin, e për këtë punë. Të nxjerrte nga situata. Të nxjerrte nga situata. E thirrsha, hajde agron, i thosha, diskuto me këtë, të shti, e merte për parë. Ja lidit e ati në dorë. Pa, ja lisha, ja lisha ati. Po, nga këto raste keni plot, profesor. Sa të dush, sa të dush, pa. Do bëjë dhe ndërhyre se më ngelli... Jo, të shi, jo. Ke fotoja, edhe njerë ke fotoja tjetër të lutëm. Arrum Viktor Kollë. Ma le aty se do të të gëtë dhe Harrova Viktor Kollën. I fundit, i fundit, ose i parin, nga majta, Viktor Kolla, një djali shkëllqyër me origin mërëtor, me ekipin e parë që kanë dalë kategorit parë që në 74 që dolën po gradec, ka marru ekonomia agrare, një djali model. Biles në qunet e rriqë ishim, këta janë 4 vjetë, do më thënë, ne jemi një brez datlinja 6 vjeta, këta janë 56, ishim 4 vjetë më 3, do më thënë ishim, Ishtë nda gjysa ekipit vjetër edhe Viktori nga të rrishtë e vëretin, se ne bonim nga një shumë. Ishte më i pjekur, se sa i. Shumë, një djallë model. Kjo është fotografia parë që unë kam bërë si trajner me ekipin e basketbolit, në PUK, ku kam marrë pjesë dhe dashi, dhe u zhvillë lojë e basketbolit, dollim final, në finale me PUK-ën, pak t'ikështë PUK atërë mi ishte më mirë, se ishte Gjim Kozeli, ishte në ca... Kështë lojtarë nga Shkodra. E ulli topin tokë, jam morën dhe bon pikë para të dhe ne e humë më mlojmë. Dhe doli puka që undesh në finalim në Gjirokasën dhe e rafi Gjirokasën dhe doli Gjirokasën. Kjo është fotografia ime e parë dhe është hera parë që dashim e pjesë në kamerat basketbolit për herë parë. Thatë ju një për para kërë i gjithë dhe dashim. Unë thash ishe munges a element dhe atërem dhe dashim e lundë. Dhe ishet në kërkim? Jo. Laçi, në Laçi filloj basketbol. Laçi filloj basketbolin nga kjo, se vetëm basketbolin kishim në mënyrë masive, pra. Po, filloj në mënyrë masive, po jo lojtarë me kështu me u stërvit. Dhe Dashi që një në ato, por Dashi ka pas një të mirë, ka pas një dhunti, ka pas kërcu shmërin që e ka ndosha dhunti nga... Ja mund të ndimoj regjia me fotot e tjera. Nuk shuhot për një gjotë tjetë. Po, kjo është qyteti jonë i Laçit, ku kemi bërë... Imi prill në thë një, neshe e fundit, me Gjirokastin. Me Gjirokastin kemi lëtu. I pari është organizatorin Plum Vuka, Let Skaçaj, Agim Qehaja. Kampioni absolut i Shqipëris në mundje. Me të pjesë në mundje dhe në basketbol. Të gjithë me dy sporte. Po, Agim Qehaja që për mu është një ndër basketbolistët më të fuqishëm në rebound, ka të topë nga tabela, sepse ishe mund shumë i fuqishëm dhe kishtë një... Një fuqit mbi natyrshme. Dhe kishtë një pauzë. Pa exageru. Kishtë një pauzë në ajnë, kur tjetë kërceni kjurin të akoma. Vashdojnë të ishtë në ajnë. Se ishtë shumë fuqishëm, po. Nuk ishtë lojtarë cilësorë kështu, si të është një triblos ose një gjujtë si mirë. Kishtë e vetëm cilësit praj që atë e karakterizoni. Rebound për të kapë e topit nga tabele, ka qanë ndër më të mirët e kategorit parë. Artur Nuredini, muzikant i super talentuar. I bjen gjesë, sot ndodhët në Amerike, përshëndesim dhe Turin. Sokol Sadiku, një ansor, një salaks shumë i hidhur. Dash Kaloqi, Lek Noci dhe... Paulin Karqi. Ky ishte djali i parë që unë mora nga ekipi tripe, që kësha një vit që kësha filluar me tri. Pra ky është prodhimi imi parë. Po. Pastaj vinë... Fotot e tjera. Ndërkohë, profesori po të regonde ditë shka, kishte një tjetër detaj. Jo, i harrova më të që të shamë, se ndërhyrën të ka dhe më së përta mërë. Mos i ndërhyrën një më profesori, se kse e harron. Me që imi ke pjesa basketbolit, se do këte imi ke futbolit. Më fali për ndërhyrën, po ndërhyrën edhe si sportiste dhe si gazetarë. Dash e shumë pasionant, sidomos, me këto emision ku ka ishën dhe pjesë. Kam detyrime ndaj profesorit mi. Pa tjetër që po. Ndeshja me luftarin e Gjirokastës në prill të 91-in. Dy kapitenë dhe ekipin që në Artur Nuredini dhe aji djali ka lutë dhe me Partizani dhe me Komtare.
është një talent i basketbolit. Si që Plum Vuka, Lec Kaçaj, Gjim Qahaja, Sokol Sadiku, Paulin Kërçi edhe 2 qunetëri Leka në mes. Më thënë, kjo ishte, ne nuk kemi shumë foto të asaj kohës, sepse nuk vinin. Djetë, kanë qënë vite bankësat vështira, me gjitha të mua më bëjmë përshtype të gjithë njerëzit që janë duke ndjekur. Atu janë pak... Edhe pa ullur, edhe ma ullur, dikush në këmë, dikush pra marim, kurave... A i vetë me arktim që në latë që ishte sporti. Ju e thasë para fakta. Foto tjetër të lutëm? Të kur përmen publikun, na bëhet një shikohër, me thëmë drejtën. Do dalim këtë futbolin, po të tjetër të lutëm? Do të them diçka, këtë teren sportiv është ndërtuar nga durët e profesorit. E ka për profesorit. Gjithë shka me... Gjithë shka është vëllëtare pa... Ne kemi pas që shkollë notet të tjetë. Tarazhi më shumë, me gjithë profesorin një kushtonin rrinin ka fusha basketbolit së në shpi. Kjo është fakt e din... Kemi pas shkollë me notës në jetë. Ishte universitet. Gjimnazi i Lashit është... Ka qenë universitet, nuk ka qenë shkollë e mesme. Ja dhe këtu është... Kampion të Shqipëris janë, në qitje, kampion të Shqipëris për djemë, nën kampion të Shqipëris... Do dalim kësha e bila, në fund për sa. Jo, jo, do të them këte që aji gjimnaz ka qenë gjimnaz cilësorë. Qartë. Jash zakonëshëm. Jash zakonëshëm. Ati kanë dhënë mësim inxinjera, ekonomista, kanë dhënë... Doktora... Emrat njërë që u bënë politikanë, deputet më bënë pa. Unë ma të shkollë në notë, si mërë shato muratorët atë këtë që që bënë. I heshë në mësimi. E kam qenë... E bënë të fushën. Si punë drejtorit. Dhe... I në qenë se në mësimi dhe i kam po të rrenë sportive, se si kam po, unë kam bënë mendimi. E keni bërë, po mirës. Një ndër ato të rrenë sportive kam qenon, se kam qenë vit të retë, ne bonim, një muj bonim praktik, që bonim në bujësi, dhe një muj bonim dhe zborin. Ju zirë të profesorin, pesej për të bërë. Po profesorin nga ka marë, ne kemi bo shkallët e asaj. Ato që shikon e fushën. Ne kemi bo, ne kemi bo më zonës. Ne kemi punu, komplet dhe fushën me Arturin edhe me Foto sërish, një tjetër foto. Në falni së ndërhyrni. Jo, profesor, e keni të gjithë drejtën se erë të doni ndërhyrni. Ne e nga si me basketbolin, dhe fillem ke futbolin, se futbolin... Për shka, futbol, pa. Foto tjetër, klutëm. Për futbolin, më zbonin. Këtu stërvitje, me Alek Shkamin. Stërvitje me të kusha e lashtë. Ja, në momente gjatë stërvitjes, pra. Janë koka dhe unë. Profesor Taqi është duke dhe topin pak duke. Unë duke dhe topin Tuk e gjimnazi, kjo është gjimnazi Lashit, ma me stërvite me Paulin Kërçin. Sepse fusha në njërë bintë e shi atje, fusha... Kjo ishe me asfalt edhe... Kjo ishe me asfalt edhe... E kishit po. Foto tjetër të ludhëm? Ma me stërvite. Po. Ja, ajo që ta shënë dhënë tia kërcimi, kapja e koshit. Shumë vështirë, sa është 3.05 lartësia e koshit. Êshtë vërtet. Me Plum Vukën, me Viktor Kollin, që ta Këto janë basketbolli, dhe kemi, dhe më thënë nga viti 81... Kjo është basketbolli i juaj që keni marrë pjesë ju. Po, periuda e profesor Taqi. Ka vazhduar shumë gjatë. Ndërsa në 82-shin, se unë mesha pjesë me të rriturit, por ndërkohë boja se vitë edhe me të rritë. Po, me ekipet, sepse doni të përgatisit për me ekipin e të rriturit. Aty i patë të tregova shparës një, më vone u bonë 3-4, bonë 4-5. Filluat të shtoj, filluat që ta kishë direkt e Amerin ekipit gati. Suksesi është ke 84-85 këtë nga të i parë. Por unë do flasë dhe pak dhe për të rritë. Dhe gjatë tyri vite që mesha pjesë dhe me të rritë, se isha unë trajnjë i tride. Profesori ka ditë që, profesori ka ditë që, profesori ka ditë që, profesori ka ditë Kjo shërbejo bazë që ne dole me tritën të të pesën, pra dole në të të dyshën me tritë. Qarë. Janë një të regatë lojtarë këtu. Ja, i Pavlin Kërçi është këtërës janë akoma këto është. Profesor, mund t'i tregoshet? Po. Nëse do profesor qo? Pavlin është kjo, djali këtu. Kjo erdi nga ekipje trive. Oke, ishte njëri pra. Vitin tjetër u bon 3-4 dhe më vonë nga vitit 84 u bon, unë ishën ka dy parë me tritë. Ato tri kaluan me ekipin e parë. Se s'kishim elementa, s'kishim kërë, du është punuar për të nëzirë. Dhe dolim ka dujë parë për të rritur. Edhe morëm pjesë 2 vjetë, lujtëm me këto... Kemi lujtë me ekipet më të mira Tiranës. Me ekipet e mdhaje, me Partizan, Shapëndor, me Vlazni. Ekipet kryesore. Po. Por si ekip ishim i nivellit... Po, modest, ishim e ekip modest. Ne hashim me Giro Kasën dhe me Beratim. Njerë dipshim ne... Po ma ishme ekipi 10 në Shqipëri. Po, në 10 që ishme. Në 10, po, ishme 9-10, tu dipshim, tu bishim. Ne të më 2 vjetë, ram me ekipin e parë,
me ekipin e trive qendrore nga dhjetë parë. Me tritët kemi ne deri në 91-shin që po me katër kategorit parë. Me tritët kemi ne deri me tritrit. Po, pa dolëm prapë herë dytë. Po pra dolëm, kemi dalë disa herë. Tash dolëm në 86-shën nga me kategoria parë. Në 87, 88-ën u bë prap kampionati në Laç. Aty dolëm nga kategoria parë sepse fituam, u bë kategoria parë atëherë me dy grupe. 6 parë dhe 6 dytë. Ne dolëm me 6-ën e dytë. Dolëm nga kategoria parë, merrshim pjesë vetëm me ekipet e 6-ës së dytë. Nuk luni më me Partizanin, me Vllaznin, me këto ekipet kryesore, dushim ekipet tjera. Aty qëndruan deri në 90-ën. 91-shin qumë. Deri me datën 10 gusht 91 kemi qenë në Gadoj Park, kemi qenë në plazh, në pato kur erdhi sinjali atë që u shpërbën. Kjo është nuk ishte më. Kjo është karriera, ndërsa do të ngjerrë të marak pa përmend 2-3 gjëra të vogla. Dua të theksoj. Megjë kam qenë shumë i dhënë mas basketbollit, dua të theksoj, dua të lavdrojnë rat park. Tre vajzës që për mua kanë qenë, i kanë dhënë tonin lash, dhe janë bazuar për mua që më kanë mbetur në mendje. Është Frida Zavalani e para, e dyta vjen Raimonda Tiko, e treta vjen Liza Tarazhi, motra e profesorit, bashkë me një Etleva Rjolli, por nuk mund të harroj dhe një Vera Shqepni, është bashkëshortja e Plum Vuks. Nuk patëm fotot e vajzave ekipit të re, se kemi pasur edhe vajzave në pa. Por në pamundësi të fotove ne po përmendim emrat. Ndërsa për diem mund të radhis në Ndojn Yllyçukën, po për mua është Gim Çahaja lojtari më i fuqishëm që un kam pasur si trajner. Edhe në Afroku. I përmend atë. E përmendi profesori. Ndërkohë bëni para fat tani kemi ke futboll. Mos ma kujto sa publiku sepse më rënë qetë. Regjia lutem fotot e futbollit. Unë do të ja dishte te Zavalani, në fakt se të flasim për futboll. Shikoj si publiku. Tu mund ta shoh më dridhet më rënë qetë trupin në këtë moment. Tani studio është për Ben Feshti, është epoka e futbollit. Po pra, do të ja dishte te Zavalani për pamundsinë, në fakt sepse ta duhet të ruajmë edhe disa. Profesori hyn te legjendat e thën fillim dhe është i padiskutueshëm. Patjetër. Du të veçoj publikun që the, sepse është i vetmi që ishte sportisti numër 12 i joni. Na çliron të komplet nga emocionet. Këto sportdashës kishin dhe një diçka të veçan që nuk e ka pas as një rreth tjetër. Ne, edhe kur humnim ndeshje, absolutisht mund tjetë qyteti i vetëm në republikë që nuk i komenton të që pse bërë e gabim t'i këshu, unë ma i mëndë që kam qenë zbortu të rapi treshit, një ndeshje të ekipit Partizani me Tiranën, kanë humnë neshin ato të lojtarët e Tiranës, as një natë nuk fleshin në repartë, atë natë, tre ditë, po pse i thosha unë ati bimos, pse... Qadën, shkojmë do të thënë, në mjësin tifoza. Kurse neve asë njerë, gjithmonë, absolutisht asë njerë. E qartë. Po të hurtës të presori, pas të e presori është legjendë, se ka dhe batutat e vera në sport, plus punës që ka bërë në fushat, në teren sportive, në basketbol, volleyball, futbol, në gjitha. Në palat, do t'i kujtoj? Do të rëgoj dy gjëra. Dy gjëra të rëgoj për presorin, të ashtë do të apë fjallin. Do bënim analizë dhe ndeshjes. Dhe para ndeshjes, shkonim palat kulturës në orën 10, se kishim i palat bukur kulturës, që i qyteti. Edhe bonim analize, presori merte ca tapa shishe, edhe përcakton të lojtarët. Mirë, për në atë kohë, Federata Shqiptare Futbolit kishte përcaktu që do fusten loj, detyrimisht, një 18 vjeqar. Dhe këtë 18 vjeqari, dhe po të ndronte, do të hynde prap me 18 vjeqar. Edhe shkojmë ne, bëjmë analizën, mi disë gjithë tjerve, ti këtu, ti dëllushtu, ti ben këtu, vla i Manoli këtu, ti këtu, Nikola këtu, e përcakton, detyrat kujdes me tapat e shishe, ti do sulmojmë këtu, kornet do i gjoj këtu, penalti këtu, encet këtu, marrëm analizën e, mregull, në orën një të fusha, edhe qohet këtu 18 vjeqari, më falë, tha profesor, tha, po, unë tha, ku dhe të lujtë? Ty të ka futë. Ti tha lujtë ku dushtë, asë ty të ka futë partia, tha, së të futë në lojtë, dhe profesori. Profesor, edhe këtë ja thasë? Pastaj dhe një tjetër dasho dhe këtë do të atregoj. Një gjo, Ben, do një alim Ben, dhe Beni është i fillimit dhe i marimit. Qartë. Edhe i banë mirë për ta. Do të regojmë ne për ta. Nga trajner, më kaluaj trajner mua, e këtonë, jam pasar si presori. Kështu që në një ndeshje, vështërësit më të madhe, qyteti Laçit e kishte kundra Kamsës. Pse? Ishin i vetëmi ekip që të gjithë lojtarët që nuk kontribonin do të Partizani, Tirana, Dinamo, Shkëndija që ishin atë ko, nuk aktivizoshin do të me ato, kalonin të Kamza dhe ishim shumë ekipi mirë.
Ne kemi pas një ekip modest në gjitha lojë, vetëm për të konkuru. Kishim një lojtar shumë mirë, Venali, që e përshëndesim, një Nikol Noka. Ishte qendërmbrojtës. Midis tyre fillon loja, bam, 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 pjesa parë 1-0 për ne. Fillon pjesa dytë, tani Nikola godiste topin, po I godiste shumë fort. Ishte ne kemi pas, dhe parkun e hekurudhës aty. Nikola 1-2, bam, topat në park të hekurudhës. Edhe I thotë, on kol, on kol, qohet presori, thotë. Qa po bon mërë, thotë? Presori, thotë. Jam të lujt me men, I thot Nikola. Nikola, të gjatë. I thot kjo, hajtë mërë budal, I thot se ti ishte për me men, kishë lujt Lenini futbol. I thot presori Nikolës. Qa s'kam bo, pa, si mbaj men të Albana, kam shumë dëshirë të flasë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Unë kam qenë me basketbolin, për miste, shokët I kisha ke futbolin. Laçi ka pas një veçori. Në Tarazhi, që shikon këtu, ka pas përveç vështirësive të shumta që kishte qytet periferik, kishte krujin. Kruja ishte problem I madh, sepse çdo lojtar që I merrte Laçi, nëna I merrte kruja. Domethënë kruja nuk e linte Laçin të ngritë kokë. Asnjëherë, është vërtet. Sepse I merrte vllai I Benit Manoli ka luajtur me kruin. Vllezrit Paulini dhe Nikolini, Sokrat Zhango, gjithë lojtarët I merrte. Edhe Tarazhi ndeshi, po. Fal, kjo foto është foto e kulmit Laçit në vitin 91, dalë kategorit parë, shef klubi kishim në Tarazhin. Trajner Astrit Maçi. Pra me ekipit u afru Astrit Maçi, ishte trajner në kruj, po Petraq Kalemi që duhet ta përshëndes sot ka qenë ndër legjendët kryetarë. Shumë dashamirës me Laçin, Petraq. Shumë dashamirës I sportit, arriti presor titin ta çojnë Laç, e prurin Laç. Nga Tirana e mori. Sepse keca djem të talentuar atje, se në një vit më para, ne nëzorëm krujën kategorit parë, doli krujën kategorit parë, dhe presor titin e prurin Laç. Dhe presor titi në 2-3 vite pune, përmena dhe qëpar, arriti të konkuroj kategori 3, 2 në parën, dhe këtu jemi viti I parë që kena hynë kategori të parën. Ti vinë dim beni, jo vetëm kaqë, për lojtarët e Laçit që I kishte plum yzeiri, e mori Partizani, ka lujtë kupat e Europës. Ka Partizani, Agustin Lujta, Ujka, lojtarë, arriti dhe në ekipin kontarë. Ka një lojtar tjetër që mori Partizani ka luajtur me ushit Vuthi nga Miloti dhe ai ke Partizani. Andi Vuthi. I se po I harroj emrin, fal, I pari. Mond I madhi Mondosi, Mondosi. Nga Shkëlqeu. Nga Laçi mori Partizani ka luajtur Kupat e Europës, ushit ka luajtur në Zvicër. Sabamici. Shkëlqim Hoxha. Po. Kujtim Ceka. Po. Maroi Shkollën Paulini, Arçile Zhango. Paulini, Arçile Zhango. Shkëlqim Marku, shkëlqim Marku, kujtim Dauti, kujtim Dauti, Cik Gjelo, Maradona që I ndar nga jeta, Lul Huna, Astrid Gjelo që jeton në Belgjik, Lul Hunda që jeton në Durrës, dhe tu ka të majtë jam unë, Arben Feshti. Tani, pare se dalim tuk, të kësh koja më artë e futbol të Laçan. Në 87, në Laçi pati një goditje të madhe, në indeshje në Puk, u bën trazira, I organizun vetë, edhe përfundimisht Laçi u dënua. Ishte drame madhe, regjia mund në ndimoj me të sa faksimile që unë po I publikoj për ertë parë. I kam marrë në arkivin qëndërë shtetit, lutëm regjia faksimile. Tjetra? Êshtë e këthyër... Këthi e përshmojë. Tjetra të lutëm? Janë, s'ka gjësë, sepse ne... Aty ndodhën disa trazira, edhe këto faksimile janë të Komitetit Partis të Pukus, njoftojnë Komitetin Qëndërë për në Tarazhin, sa se bëjnë armik të poplit. Ato lexojnë, po janë... Profesor, që ndodhi, profesor? Kruja, Komiteti Partisë Krujës dhe Federata e Futbollit. Në Luat Arashin, shërë që thotë, për djeni Komiteti Qëndëror, dhe kanë dhe emrat... Po, ndërkohë, profesor, që ndodhi, duhet me tregoni. Ishte I push me lakna atje matanë, me I gardhë shumë, me lakna në matanë. Puk. Sa ti pozat, jëtë kanë shumë, në njërë të folënë, marineshe Erdhen për tarë këtej, ata morin vërull me vrapi hytë dhe dalin këtu dhe një popullistimi, Lëvizi Qik, të matë. Nikol Noka, pa në I... Unë me qenë I them I ka ullë, me qenë I them jo. Qartë. Vetëm I ka ullë kash. Ju do një tjeni I vërtet, ashtu që shkanë dohë të vërtet të jari. Po, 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 ka qenë gjithë puka, tjena. Policia e kapën, po, unë shkova aty, më shtynë edhe mua, ba pak rëmuje madhe. Ma majten atë djalin, se po I njështu. Ma majten në atje, unë nërhyna, po një në zonë si imi ishte hetuus aty. Ishte një beti, bëri pa mundur me liru, nuk e lirët atë. Ishte pa mundur me se bëjë kësho dhe ikëm e jërën poshtë, ma majten atje, edhe u ba problem,
problem kombëtar. Tregojnë dokumentet. Po ftu komitet qendror. Problem kombëtar. Më thirrën atje, më thash, ai ka bën këtë veprim. Tjetër veprim nuk ka bën. Ata tipozat janë tipoza ku do bën atë rrëmuje. Edhe shpëtova. Por ama Prit, u shkruan, a këto? Kjo ishte i trëndit e madhë, vetëm për profesor Tarazhi, në falë profesor, që ishte gjitha ajo energji ndër kaq vite, Laçi ishte në kulm për të dalë një kategori më sipër, e dënuan, domethënë edhe edhe kruaja vet është letra e sekretarit të partë kryes, ja dërgon komitetit qendror, armiku i popullit në Tarazhi. I ke aty. Kjo letër u bë arsye për dënimin, po për dënimin që hoqën nga futboll, po e dënuan ekipin. Prit se është një, këtu ka një gjëtë bukur. Laçi pësoj dramë madhe, një, gjithë sportistët, sportashtë e Laçi e këshin mojnë ke futboli. Edhe gjdo natë prisim stacionit trend, ku shvishtë vindin e një nga Tirana, qatë kemi mësu në ilajnë, për të qa po bëhet. Ishim në një darkë, kështë pja Tarazhi, Tarazhi në mërë të vazhdimisht, e kujtoj kam qenë me Artur Nuredin, shok i ekipit basketbolit, Sokrat Zhangon, një gjeni i futbolit, vetëm se kishë biografi në keqe, nuk e linë në ekipet e Tiranës, është në Greqi, po në shikon e përshëndes Zhangon, dhe ka qenë Palarapi, po një punëtor i fushës, me babë të ratisur që Tarazhi gjithë ata i mante, kundërshtim me gjithë, nuk ka pyet kur për atë punë. Edhe qatë bëjmë, i thashë në Tarazhi, a i vojmë një letër thapur më të vëmë Tiranë, po qarë shkrymë, dhe, po këto i thashë që, që ne i kanë bërë. Po me në Tarazhi, e bëjmë thangë ta qunët. Edhe unë shkruja, kisha pak shkrymë bugur, i kemi bërë fletrofe manush me ftyut. E di gjithë Laçi, po. Jemi ule, kemi shkrymë, dikush thashë i fjalë, dikush i fjalë. Edhe tha Tarazhi, jërë step, tha, orë kalosh, tha, të në fusin burë, tha. I thashë unë Tarazhi. Jemi familje komunistë, është e bursë në fut, po shifë qaj gjetëm ne, që kemi bërë atë. Në mes të fletrofes, i thamë, shkrytëm, që futbolin nuk mund në heqë do të manush me ftu, se ne na e ka dhënë Enver Hoxha. Kjo ka qenë një, do më thëmë doshtë, e gjetë të fletë, shkrytëm atë, fletrofen e ka që Tarazhi me njërës dhe vetë, edhe u vu fletrofen mes të ranës. Reklamat e kine mas. Fletrofen nuk kishë bëva kitë një bëva. Pati reagim? E brendja ta shpikojnë. Ta shpikojnë. Ishe bërtet e është të shumë. Të gjitha që i kishë pëshkujtë, pa. Është vënë fletrofeja, edhe aty nga dreka, ke tre kanë që ngumbli dhe shimle, vjen Tarazhi, thë, horë, Tarazhi, qa u bë? E hoqën horat më rëbur, tha. Po në sy gjithë lash horat, ku ishte horat? Shteti. Kanë heqë fletrofen, tha Tarazhi, 7 minuta kanë heqë fletrofen. E hoqën. Laçi, do më dratë, mori. Dhe nuk fati, dhe nuk fati. A ti u dënu. Presori e kishe kolaj. E kam unë këtë gazetën. Pa, kanë shkët gazetën, si kur Laçan t'i vun, të lutëm, fokusoj pa kamera. Fokusoj pa kamera. Një sekund, dasho. Ka shkët shtypi. O, dash. Bana merë. Bashkë e kështu. Falem dirit, profesor. Kujtës. Opa. Pa prap e bona këtë nua, Bete. Futen në gjep, futen në gjep. Futen në gjep. Dasho, pa. Profesor Nuja kishe kolaj dënimi. Ndërkohë që fletë brejni, kamera fokuson. Jo, non, e? Pa, ullë. Kër le qanë t'i punë fletrufe, më nushë mifti ju titulli. Mbaj mënd, Dasho. Po. Vazhdo. Dasho, ndeshjet më të forta, Laçi i kishe derbi me Rrëshenin. Të gjitha ndeshë. Po. Do me thënë, makinat e kromit, mbi krom, njerëzit tifozat me kromit kam dhe ishim e parë. Edhe presori ishi qik mirë ditore, kupto dhe kishim të aman si derbi. 2-3 venalin, Nikolën e Dodën e këto, ishin me origin mirë ditore, kishin njerëz, kishin vetë dhe boshin me gjithme neshje shumë të forta. Presori kishe i diçka, nga që i kishe ashu, qa bonde, i bote i telegram. I thote, pregatiti ushqime për 2000 veta. Me zakon, me kanun. 2.000 veta, 5.000 veta, do shkoshin me pa neshjen se zbon. Edhe i qote telegramin, pregatit një ushqime për 2.000 veta. A i telegram në dënoj? Po pra, pra ne përte. Ne shkonim, zhvillonim neshjet, boshin tifozat, rëmuja e këshu, sa marot e neshja, je i dënum, thonë, Tarazhi. Pse, thotë? I ke organizu, i thotë? Ke organizu ti, thotë, edhe ka qku Gjela Biba, kishe qku derin Tiran. Ka qku telegramin, pa? Ka qku telegramin Tiran, e kishe thënë, s'na ka pushtu asë Gjermani, na pushtu i Laçin. Po si, atë kujtohet, atë atë temë lëjgjën, shëmë kujtohet. Pa tjetër. Po lushim me këta mërditorët e mi, me njëri tjetën. Edhe, unë nga trunja 2-3 eshë, unë asilja arbitri, për jashta, metëm me 7-10. Qemë ti, gati i patëm mund, në mata. Se zderesim bo një portieri, a portieri ishtaj dhe, edhe
portieri dhe... Doda, do të zimë? Doda, doda me... Me Nikol nishte? Mon qesja, karton i kuq edhe preng noci. Për dhe në ata se dojnë një ashtë, ata se si në të... Ngele me shtatë. Edhe ngele me shtatë, njëse marrë në eshe. Vinë ata polisë me kapë këtë Nikolën edhe Dodën. Se shashanë në shabonë. Edhe mi morën. Unë isha vetëm. Kush? Si isha që me bonë? Një themë, shkonin polici se vjunë atje, i nxerë unë i thashtë, atje në polici ishua. Ta shabon të ashtë, se kjo për qeshë. Shkonin polici, këta për para, polici më rrëmë. Shkonin ashtë në ljumë atje, qaj, ajo, qaj thonë, zmeja, i thonë ata më rritorë, bonë si ku pëllojnë komë, këta pëllojnë. Edhe polici, pa me menëshëm, ja pusin në përgjohë. Ishim me uniforme sportive, dhe shkonin pëllojnë. Polis më rapa ty një polis dhe një ndojë, qenë të rrushit, dhe ato, i qenë që ta paprekë, që ka përdojsh një polis. Njështë, unë kujtova si kam qotje ma, edhe shkova drejt aty, i trash ati shepit trojes ish aty, i thëmë ka mërë për ata fëmi, të më qotë pak e kërytari. Për qa, thot, ata futbolisat? Po i thëmë për ata futbolisat. Po vje, dy polis, si ishe torë, Pa të tërgërësi një pasot në posë në ullit, t'jo tërë këtyne, t'jo tërë këtyne një kap, e po vinë aty. O tre njerë thot, hauër burri për, thot. Se kështë përgatit? Se të përgatit, o kështë batin e futbolistave të marë. Po pëse më rrithem, që ka ndodhi? Thot, nëse po të menën të aty, ata ullën me lelkom të aty, thot. E dhe ikën. Ikën, një torën përpinë të ndërë që ardhë i të rrugë. Nuk i kapëm dotë. Nuk i kapëm të ndërë, nuk i kapëm dotë. Po i thëmë, po ja, a dollë të menë, që i thëmë në polisë gjithë ashtë. Pa, a po të të menë, thashë, që u të rrë shportishtë, atë të rrinë ka 10 km më ditë. Si, si, në shumë. E që da të detaje si to ka pasur plotë. A dhe, e, ja ta kanë jetë grajë. Në kohë teme, unë se këm ditë për zonë Nuk e kam ditë se e bëjnë atë punë. Pa i përgjyshe t'i ndërshenë. Kujtohet që hodhen? Ashtu më dinamit? Ty pëse? Ty musë. Ty musë, shashkë. Dinamit arë shfarë kanë kërëci gurë për pjetë të tohë. Kësën lachës ka bëkur. Ja, nuk e bëmë. Me gjithatë të ndëshkoj lachë. Tërsi, unë jërë kam shku për sportin atje. Petra Shkalemi, kërëtuar i komitetit e kësultiv që ashtë miku im. Edhe gjithë Donë të të bërë shumë. A i të volinë, atje, unë të volinë të. A dhe i thashë, o kryetarë, atë nuk isha mua betë atëra. O kryetarë, thashë gjyëzhin ke për të fitutë, se aty në kanë më rëvendimin e ta. Thashë gjyëzhin ke për të fitutë, për ju thashë se për në posë në burgë. Për kokë, se në është, ishi kore, ishi shumë. Jo, profesor, ne jemi në emision dhe këto janë detajet cilat ja vlenë për të reguar, sepse janë pjesë nga historia. Ajo që ka është rëndësishmja është dashuria, vullneti, edhe gjithë pasioni që ju keni pasur për sportin, për të edukuar dhe për të rritur gjitha të breza sportisës, për të gjithë kontributin që ju keni dhënë për ekipin e qytetit Laçit, nuk e di dashin nëse ka diçka që do të ushtoj po patjetër. Para se dalë ke për ajo tema profesore Pjerrën për dy profesorë, tifozeria Laçit nuk mund të rrim pa e përmendur, ka pas një mbledhje. E përmendëm, folëm. Tifozerinë me emra. Vetëm një intermezzo. Po. Kanë vdek? Dy çuna nga Laçi, dy çuna nga Shkëlqyer. Lind Duka Gjini edhe Islam Basha. Lind Duka Gjini e ka shtyp autobusin, se ka qenë autobusat shumë. Duke shku me pandeshin kryshu. Doli nga jo e zoni. Edhe tjeti duart me pa neshen në shiak, urzu pepi, edhe i rami ju t'i vdekën. Pra dy tifozat kanë vdekën. A ka vdek tifozat Tiranës? Unë s'kam një gjuhu. Po tifozat dhe Shkodrës. Me gjitha të nuk dodonim kur t'kisht e vdekën, por asë një tifozat. Por e rëndësishmë është tifozeria e Laçit vërtet ju kanë ndjekur, ne e përmondëm. Folëm do gjaj gjatë për tifozerin. Ja, kjo ishte pika kulminante. Do t'kërkoj 30 sekundat. Pa tjetër, pa tjetër, Dashi. Për temën kryesore, pse kemi ardhur për dy profesorët. Shfryzoj këtë emision edhe në rrasë nga digjojnë këshiltarët e presidenti Lirmeta, Leonard Tase, sportisti i famshëm miku im, Flamur Gashi, profesor në Tarazhi du të jepe titulli mjeshtri madhi punës. Kanë marrë atë titull, nuk po them, nuk po përcaktoj kohë njerës, kur thot Tarazhi që su ka thë njeri punë ambarë, kurse në Tarazhi të marrë mjeshtri madhi, sepse i takon. Dhe këshillit bashkjak të Laçit, për t'i vënë emrin shkollës që është aty, Ndue Tarazhi. Me shkollën edhe monument, një bust vogull që është, sepse në atë shkollë kanë kalu breza tërë
dhe ka aty kanë dalë sportistë që kanë bë emër në Shqipëri dhe në Europë. I kanë nxjerrë Ndue Tarazhi. Edhe aty mund të merret një vendim edhe ka shembuj të tillë, nuk është eksagjerim. Profesori që punon me ne Zhani Cikua, një shkollë në Mallakastër ka emrin Zhani Cikua, që janë gjallë. Ai jetë Toska. Po miku jon patjetër ka emër shkolle që janë gjallë, domethënë Këshilli Bashkiak i Laçit është në nderin e tij që të mblidhet edhe asaj shkolle që sot e ka Gjin Pietri, Gjin Pietri mund t'ia vënë në Milot, është hero i madh e ka atje. Ai sa ti vjet shkolla Ndue Tarazhi e ka filluar nga themelët e ka bënë duart e tij. Dhe mua mbi shumë mirë që vjen ti propozim dash nga ty. Edhe për profesor Petrit Bardhi. Një kontribut jashtëzakonshëm. Pak vjet ashtu. Edhe profesorit titullin mjeshtri madh. Kanë bërë kanë dhënë për atë qytet edhe për sportin në Shqipëri. Ju takon ky titull. Mua më vjen shumë mirë që vjen ky propozim, ndoshta edhe për neglizhencë, ndoshta edhe për shkak se harrohen ndonjëherë. Këta janë, unë thashë në fillim të emisionit, legjenda por pa bujë dhe pa zhurm. Me zi ka marrë në emision. Dhe më vjen shumë mirë që ishin sot prezent këtu për të bërë të ditur që ato ekipe, ato qytete kanë bërë vërtet sport. Dhe ju keni dhënë më të mirën nga vetja juaj dhe unë falenderoj shumë për gjithë kontributin që keni dhënë. Vjen shumë mirë që Dash i bëri këtë propozim këtu pikërisht në emisionin tim dhe mendoj dhe shpresoj shumë që do të dëgjohet Dash. Ju meritoni të keni vendin tuaj të ndritur, ashtu siç keni bërë gjithë jetën tuaj, megjithëse nuk jeni ndjer. E kam thënë disa herë këtë, keni qenë shumë modest në punën dhe në kontributin tuaj. Falenderoj jo vetëm juve, të gjithë ata që kisha sot në studion panel. Na mungojnë ty prej tyre, ishte shumë kënaqësi që ju kisha. Shumë faleminderit. Edhe juve të drejtë. Ishte kënaqësia ime. Çengë shumë shkaf, edhe shtrivjellt. Faleminderit. Ishte kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund emisionit edhe për sot. Ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne, ndoshta ju njohim me histori të padëgjuara më përpara. Kemi të tillë njerëz vërtet, të cilët nuk janë ndier, kanë bërë punën e tyre dhe pasionin e tyre janë përkushtuar për të dhënë më të mirën e mundshme. Mua vjen shumë mirë që i kishim sot në studio. Do të ritakohemi sërish me njërin tjetrin fundjavën tjetër. Deri atëherë, kaloni bukur.